Të nderuar teleshikues, selam aleikum dhe mirë se takohemi në këtë emision të drejt për drejt, një herësh edhe special me rastin e festës së Fitër Bajramit. Duke shpresuar që Allahu na ketë pranuar agjërimin si dhe adhurimet e tjera, më lejoni t'u auroj këtë festë të Fitër Bajramit. Pas programit të mrekullueshëm të fëmijëve përgatitur nga kolegu Bujar Isma, programin do ta vazhdojmë këtu në studio me të ftuar të ndryshëm. E po ashtu përmes linjave telefonike do të kemi edhe korrespondent të ndryshëm për të parë se cila ishte atmosfera e Bajramit në qytete të ndryshme. I ftuari ynë i parë vjen nga qyteti i Mitrovicës. Në studio me mua është Hoxha Ekrem Avdiu. Hoxha, selam aleikum dhe mirë se erdhët. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoxha, urime Bajramit. Faleminderit vegem, urime edhe juve, shikuesve të respektuar, gjithë ummetit. Inshallah Zoti i madhruar çdo ditë jetës tonë e bën festë. Tu e pas parasysh se festat tona, pra festat e Islamit, nuk janë gjë tjetër veç se kurorëzime të sukseseve. E për këtë arsye pra lutemi që tani jetën me e pas festë të kësaj natyre. Hoxha, se kaluat këtë ditë? Po mirë, po mendoj dita e parë e Bajramit në përgjithësi, e sidomos e Fitër Bajramit, është e mundimshme paksa për disa arsye. Një prej arsyeve është se e kemi një ndryshim të madh të programit jetesës. Nga se një muj ditë edhe mënyrën e të ushqymit, edhe mënyrën e fjetjes, xhumit, pushimit, edhe të aktiviteteve e kemi krejt ndryshe. Edhe po vjen do të thotë dita e Fitër Bajramit bukur ngarkesë për njerëzit në përgjithësi. E hoxhallarët në veçanti imamët e xhamive e kanë një ngarkesë shtesë për arsye se po mendoj duhet tanë mëngjesin me e shfrytëzu për dalë para xhamatit në një farë mënyrë me i fresku, mos me i bot të zhgënjehen për shkak se erdhen në xhami, të ndihen mirë duke u mundu me u kalu kohën me një ligjërat atraktive, interesante. Tash sa ja dalim është tjetër muhabet, megjithatë për sa mundohemi jam dëshmitar se për një mend lodhemi tu përgatit për atë punë. Po elhamdulillah, do të thotë njeriu motivohet kur e ka parasysh se është duke bërë diçka për të mirën e përgjithshme me një jetë për hir të Allahut, për ta fituar kënaqësinë e tij, kjo t'jep kurajo. Po, Hoxha, e thatë se jemi mësuar një muaj me një regjim krejt tjetër të jetës dhe tashmë është vështirë të adaptohemi qoftë në ditën e Bajramit, ndoshta ndodh edhe të harrojmë të ushqemi. Shumë gjëra mund t'i harrojmë, nganjëherë njeriu mund të harrojë me marr abdes ose me fal namaz, po me haru me ushqys ose pas nani, ose s'paku musum ka bo aki. E bukur. Hoxha, na tregoni si ishte atmosfera festive në qytetin e Mitrovicës? Po, më përgjithësi mirë, me thonë drejtën, vegem, konsideroj se i tonë Ramazani ka qenë festë në Mitrovicë. Po mendoj më ka rastis me qarkullu edhe në vendet tjera të Kosovës, edhe jashtë Kosovës, në qytetet ndryshme të Shqiptarisë. Elhamdulillah, është vërejtë se është një atmosferë Ramazani e mirë, por në Mitrovicë diçka ka qenë një atmosferë shumë e veçantë, posaçërisht edhe gjatë ditës kur e sheh se njerëzit në përgjithësi nuk frekuentojnë lokale, nuk hanë, nuk pinë publikisht. Ekziston ndonjë aty i pakujdesshëm me cigare, domethënë gjatë ditës e kështu me radhë, megjithatë janë raste më të rralla, e pastaj të bën përshtypje gjallëria e natës. Që për një mend deri para orës 4 të mëngjesit kur ktheheshim nga namazi i sabahut, një gjallëri shumë interesante që mendoj me çfarë do lloj mekanizmi s'do të ishim në gjendje me e majt atë gjallëri, atë veç thjesht atmosfera e Ramazanit e bën. Pra gjithë ai aktiviteti që ka pushuar gjatë ditës është transferuar pas në gjallëri të natës, po elhamdulillah, po. Hoxha, si shënohet kjo festë në qytetin e Mitrovicës? Po, si zakonisht, si në gjitha vendet tjera, gjithsesi fillon me faljen e namazit të Bajramit, që mendoj se falja e namazit të Bajramit, nëse e lëm anash aspektin juridik, që thjesht veç namazi i Bajramit, juridikisht është shumë më i lehtë me peshë se sa namazi i sabahut. Mos flasum që është më i lehtë me peshë edhe se sa vetë agjërimi shumë gjithsesi, po megjithatë është një simbolik. E ka shumë njerëz që ndoshta edhe ka agjërimi, ndoshta kanë pas ngjecje, po megjithatë në prezantimin për namaz të Bajramit e kanë një farë mënyre
një lloj farzi shumë të theksuar. Pra po them, leje anën juridike, domethënë anash, anën simbolike nëse e marrim, mendoj se kjo megjithatë i jep shpresë, ka një domethënie interesante. Fillon pra me faljen e namazit të Bajramit, që xhamit e qytetit edhe të periferisë, po edhe të fshatrave janë të stërmbushura edhe me thënë drejtën sot mu ka duk që diçka ka qenë jashtëzakonisht një prezencë e madhe që unë për vete si imam që sa vite shërbej se mbaj mend xhamia ime ka një obor bukur të madhe dhe kanë qenë njerëzit deri te dyrë të oborit atje, domethënë një prezencë më shumë se zakonisht. Shumë madhështore, po më shumë se zakonisht. Edhe në momentin që përfundon namazi i Bajramit njerëzit domethënë përshëndeten, bojnë për hajr, përqafohen, ndoshta ka raste kur ndoshta njerëzit edhe mund të mos kenë patur, si me thonë, komunikim ndërmjet vete deri në ato momente, megjithatë i te i kalojnë edhe ftofjet eventuale. Me daljen nga namazi i Bajramit, mas kalimit asaj ceremonie edhe të përhajrit, shkapërderë dhe njerëzit në për shtëpit e tyre, zakonisht shkojnë se cilin shtëpit vetë për të bof Bajram me familjarët e vetë, e pastaj fillojnë vizitat tek më të afërmit, vizitat e ndërsjella. Është interesant se ma ndryshe se zakonisht njerëzit edhe në rrugë përshëndeten, në kushtet të rëndomta, edhe zakonisht ka plot njerëz që ndoshta edhe njihen ndërmjet vete, por nuk përshëndeten. Edhe unë mendoj se tek ne kjo është një emet megjithatë, se Islami na mëson ndryshe. Islami na mëson që ta përshëndesim edhe atë që e njohim edhe atë që nuk e njohim. Ne fatkeqësisht edhe disa që i njohim nuk i përshëndetim. Mirë po Bajrami i thën këto barriera. I thën po edhe e ndron këtë situatë pozitivisht gjithsesi, për arsye se s'paku mu nuk më ndodh me kalu, sidomos kur jemi duke ecën në kam, se në makinë kur je është pak më ndryshe, komunikimi është më vështirë, po kur je duke ecën në kam, vështirë ose rrallë ose hiç nuk ndodh, me kalu ka dikush edhe mos me të përshëndet edhe me thonë për herë Bajrami ose e gëzofsh Bajramin ose secili uron në atë mënyrën e vet. Kjo është e këndshme, njerëzit kur përshëndeten krijohet një ngrohtësi, krijohet një afërsi mes tyre, edhe për këtë arsye zotën edhe e kalon Zoti përshëndetjen që njerëzit ti shmangin ato elektrizimet negative që mund t'i kenë eventualisht. Ndoshta ka ndikuar hoxha dhe Ramazanin përmirësimin e vetvetes, secili është përmirësuar dhe këtë mënyrë iftare të shumta, solidariteti, ka bërë që në Bajram të i kalon ato pengesat e komunikimit ndoshta. Vrehej një atmosferë e veçantë, ndoshta e pashpjegueshme, edhe për mua mundet me qenë e pashpjegueshme, një atmosferë shumë paqësore. Në qytet, në komunikacion, gjithkohë, do të thonë shumë paqësore, ndoshta kjo është dëshmia apo një prej dëshmive të mira që qysh na ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se shejtanat edhe ata që bojnë elektrizime edhe ngarkesa negative janë të prangosur edhe janë të neutralizuar, ndoshta për këtë arsye njerëzit edhe në një farë mënyrë frymojnë më lirshëm. Unë nganjëherë marr guximin pak si në mahi, me ju thonë disa njerëzve kur e shoh për shembull në Ramazan që e ka kap nervoza ose bën ndonjë sjellje pak më të pamatur, hiç më larg se dje një miku tim që e kam shumë për zemër, po i thash pak si në mahi, thash ty tu pas kanë zgjidhur ata sot pak më herët po Ramazani. Tha pse po më thu kështu, po thash që kjo sjellje nuk është sjellje e Ramazanit, ta këshillon për nesër i shkon më mirë. Po mendoj o ka një situatë që është dashur me shfrytëzu derisa Allahu na ka dhënë mundësinë me kriju avantazh në relacion me të keqen. Sigurisht. Çështot do të thotë njerëzit pastaj është tradit njerëzit drekojnë bashkë ose familje pak më e gjanë ose kështu me radhë, shkëmbejnë dhurata, shkëmbejnë urime, posaçërisht te matrit, te fëmijët, ose ndonjë monedhë ose ndonjë dhuratë kështu diçka. Edhe në një farë mënyrë elhamdulillah që vrehet atmosfera e festës. Po juve çka ju pëlqen më shumë te kjo festë? Apo çka do të veçoni ndoshta edhe nga Bajramit e kaluara? Vallahi unë për mendimin tim, ajo që më tepër më pëlqen është e njëjta ajo e cila më tepër më pengon kur mungon. E përmenda punën e komunikimit. Mas shumë ti më pëlqen vegim kur i shoh njerëzit të qeshun. Kur i shoh njerëzit që përshëndeten edhe pa u njoft. Nuk muj me ta përshkru çfarë kënaqësie ndi kur më përshëndet dikush ose kur më jep rastin unë me e përshëndet. Sinqerisht po ta them. Kur më përshëndet dikush
që unë mund të mos e njoh, ai mund të më njeh tash, do të thotë edhe puna e ka bot vetën që jemi ekspozu publicitetit pak më shumë se njerëzit e rëndomt, edhe e ndi vetën shumë borxhli ndaj asaj mirësjellje që tregon tjetri kur më përshëndet, edhe përpiqem ashtu që na ka mësuar Zoti fuqiplot, idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Thot kur të përshëndeteni me një përshëndetje, përshëndetni me më të mirë se ajo ose ktheni në atë nivel. E unë përpiqem gjithmonë kur të më përshëndet dikush i pari, me ja kthy me përshëndetje e përveç tjerash, nëse smuj diçka tjetër me i thon si jeni aulodhat ose kështu diçka, me treguni lloj kujdesi shtesë. Ai se vapin edhe në erën e murr pse përshëndeti i pari bile t'ja animoj me një pyetje. Po, hoxh, po Ramazani si do ta përshkruanit, më kujtohet se akoma pa filluar dhe në fillim të Ramazan bisedonim se si do të shkoj ky Ramazan, por ja sa hapën mbyll syt, kaloi Ramazani, jemi në festën e Bajramit. Është vegim, është shumë e vërtetë që e kemi pas bisedë edhe me ty personalisht, po është një, si më thon, një konsenzus, sidomos te agjëruesit. Po. Edhe te njerëzit e ibadetit që për një mend ka ikë shumë shpejt. Unë po flas veç për veti. Po. 2-3 ditë para se më ardhur Ramazani, zakonisht, do thonë jo vetëm në këtë Ramazan, po gjithmonë më ndodh, e kam një lloj me e quajt shqetësim, po, sprish punë, me i thonë, e kam një lloj shqetësimi, a thu Ramazani ana gjeti të përgatitur si duhet, a do të jemi në gjendje me shërby, me vy, ashtu që duhet. Amo subhanallah, kur po jam në Ramazan edhe kur po më kujtohen çato ndjenja, po them vetëm me vete, sigurisht edhe kjo prej dëshmive që prangosen djajt se shejtani hala para Ramazanit hala i zgjidhun, e na përshpëritën vesh të mundu me na friksu. Të mundu me na trem prej Ramazanit në momentin që po prangoset ai punë po shkojnë, çush është më mire, ashtu çush ndoshta ne nuk do të ishim në gjendje as me e lyp prej Allahut fuqiplot. Duke qenë se ka qenë në kohën kur është dita më e gjatë gjatë gjithë vitit, njëkohësisht ka qenë Ramazani më i lehtë, edhe nuk po e them vetëm unë. E kanë thonë shumë të tjerë. E kanë thonë njerëz në moshë vegeme, e kanë thonë njerëz të smur, njerëz që ndoshta mezi e përballojnë Ramazanin, agjërimin, po megjithatë e kanë thonë edhe kjo për një mend është diçka e mrekullueshme. Kemi dëgjuar edhe këtu përmes emisioneve se kanë telefonuar, kanë thënë kam 80 kusur vite për agjeroj. Madje edhe fëmijë 10 vjeçare, kështu me radhë. Po, sigurisht. Kështu që është një përmirësim në të gjitha aspektet, domethënë edhe në aspektin shpirtëror, gjithsesi e ka ndikimin e vet, edhe në aspektin e shëndetit, edhe pse ajo nuk është, si me thonë, nuk do të me qenë prioritare te askush, po ja që njerëzit nga pak edhe nga aspekti i shëndetit gdhendën. Unë i kom humja 3-4 kg, s'po muj me i gjetë kërkund, ashtu më shku mendja me shku me i shpalt pa vlefsh me këshirë me i bo do treja. Personalisht më ka ndodhur që në një nga Ramazanët e kaluara ditën e parë të agjerimit gjatë namazit drekës, ti kem dëgjuar të moshuarit në xhami të thënë, të thonë shkoj i gëzumi. Tek në ditën e parë, dhe unë çuditesh as si shkoj Ramazanin ditën e parë, por ja po shkon atë shpejt sa më vërtet duket sikur të ketë qenë një ditë. Është ajo logjika që distancat e gjata fillojnë duke e qitë hapin e parë, që realisht nëse nuk e qet hapin e parë, kur s'mundesh me e kalu një distancë, le të jetë edhe e shkurt. Dhe është shumë e vërtetë se çdo gjë që fillon, ai shkon duke u paksu edhe po e vrejmë edhe vetë se shkoj i gëzume. Edhe sigurisht që kamena marr malli, po mendoj nuk bëj pjesë në kategorinë aty në njerëzve që thonë te kish bë Zoti krejt vitin Ramazan se s'kish pas sens, edhe s'kish pas lezet. Ton vitin e kemi në këtë nivel. Ton vitin e kemi namazin, po ja që ka njerëz që në Ramazan falen, jashtë Ramazanit nuk falen. Ton vitin e kemi namazin, edhe na që e falim nuk e shijojmë gjithmonë njëjtë. Zaten Allahu i madhruar për këtë arsye është El Hakim, absolutisht i urtë, edhe i vë gjanat në vendin e vet, e kalon Ramazanin një muj, ja shijojmë ëmbëlsinë në maksimum, përfitojmë prej tij në maksimum, kalon Ramazanin e vazhdojmë jetën e rëndomt tutje. Atëherë emisioni është i drejtë për drejtë, ne do të mirëpresim edhe telefonata të ndryshme për të pranuar urimet tuaja, për njëkohësisht do të lidhemi edhe me korrespondentë të ndryshëm për të parë atmosferën e Ramazanit, ndërkohë që kemi një telefonat në pritje, inkuadrojmë. Alo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aleikum salam. Aleikum salam. Hoxh Fatmir, mirë se erdhët në këtë emision.
Hoxha Fatmiri me zonën e shterën për Bajram. Me gjatë arritëm Veç e kisha pyeta në cilësinë e hoxhës atë korrespondentin, mos i paralajmërove korrespondente. Qysh dush, unë të dyja të më shkojnë për shtati. Patjetër, arritëm t'ju njohim edhe për me zërit. Hoxhë, si kaluat për këtë Bajram, hoxhë? Urime fillimisht kjo festë. Po m'vjen mirë që po ma një zomi se këtë më ka shterë. Patjetër, hoxhë. Nuk mund të pasionjoj. Si më konë protokoll, se kështu po se kam hoj protokollin se nuk i kom mësua, alo. Hoxhë, si kaluat ju për Bajram këtë ditë? Vërtet janë çastet pa harrueshme, falënderimet i takojnë vetëm Allahut, atij ku shumë fal. Shfrytëzoj prej këtij momenti me djumin tuaj të bekuar t'ia uroj Fitër Bajramin të gjithëve besimtarëve shqiptar, musliman, anë mbar botës ku ata jetojnë dhe frymojnë. Dhash Zoti sukseset jenë të përndashme në jetën dhe në të ardhmen tonë. E sidomos kolegu tim, hoxhës tonë të bekuar Molla Ekrem Efendi Avdiut. Po xhamia Shqipolis sot ishte të mbushur, hoxhë? Nga besimtarët? Vërtet ishte një kënaqësi shumë e madhe, edhe pse koha shumë e shkurtë mes jasisë dhe sabajit, edhe të lodhun me agjerim, mirë po me të vërtet ishte stërmbushur me besimtar, shqysh në urdet e hershme të mëngjesit, besimtar kishin prezantu në xhami dhe neve si imam na motivon prezenca xhamatit tonë. Me të vërtet e kemi një xhamat që nuk kemi do të thot fjalim më të bukur, dhe më përshëndes përveç se me thonë Allahu na i rujt dhe na i shtoft. Amin. Hoxhë, do edhe një pyetje t'ua bëj, me se ju merreni edhe me pajtimin e xhaçeve, si ka qenë Ramazani, kanë qenë ndoshta më të pakta rastet e gjakmarrjeve të problemeve të ndryshme? Shumë ka qenë shumë që ka koincidu shumë interesant në gjumën e fundit me datën 23 qershor që i bën të dita 28 e muajit shejt Ramazan, e kam pas një pajtim në mes të 3 familjeve, shumë interesant unë shkova për ta vizitu një prej plagosurve pas një konflikti ad hoc i rastit që kishte ndodhur. Edhe i thash atij vllau tonë i cili shumë ishte i dëmtuar, e ki një moment të cilin kur nuk do t'ja falje vetes nëse nuk do t'a shfrytëzoje tani. Më thash, cili është ai moment, thash ta arrish kënaqësinë e Allahut në xhumën e fundit muajit të bekuar, edhe në muajin më të dashur të Allahut brenda 12 muajve. Edhe ta hoxh lajmërami sa hasme sa në po du tha me shty mas Bajramit, po du tha në Bajram, më konë i qetë edhe se trupi jam sa shumë është i dëmtum. U të bum aktert në fjallë dhe ljoti nuk kish mundësi me ndalë për i gzimit dhe malangjimit që në xhamin time u bo për hajrë, ky pajtim, ky për afrem dhe u zgjedh një konflikt dhe u parandalu një krem shumë i madh. Inshallah Zoti na mundson gjithmonë popullin shqiptar ta pajtoj, ta udhëzojmë drejt. Formën më të mirë të mundshme që çdo Zoti i madhnueshëm, edhe ja kemi emanet gjaku dëshmor dhe morë burra. E qartë, cili do të ishte mesazhi juaj hoxh për rastin e festës Fitër Bajramit? Mesazhi im për festën e Fitër Bajramit është që nëse ne jemi në rrugën e Zotit, çdo ditë kemi festë. Mashallah. Andaj ju lutem për hir të Allahut, vazhdoni aty ku vërtet qetësia dhe dashuria e shpirtit do të duhet më kon prezent në çdo hap tonë. Qysh arrihet kjo arrihet me vërtetim, me edukim, edhe të njëjtën kohë gjithmonë duke i bashku safat me vetë, se jemi vëllezër e vëllezërit do duhet me u dash për hir të Allahut. Faleminderit shumë. Faleminderit për këtë inkuadrim. Dhe kemi dashur që të inkuadrohemi në mediumin e juaj. Shfrytëzoj rastin ta përshëndes hoxhën tonë të dashur, kolegun tim të nderuar Molla Ekremin, dhe i uroj edhe atij Fitër Bajramin, e uroj mbar popullin shqiptar, i uroj nanat e shahidave tona, i uroj prindrit e shahidave tonë, jetimat e shahidave tonë, i uroj popullin shqiptar kudo që ata gjenden, ummetin e Muhamedit alayhis salam për fitore dhe suksese, bashkim dhe vërtetim dhe ngritje për ta arrit kënaqësinë e Zotit. Kjo ka mundësi me përkushtim, me sakrificë, edhe të njëjtën kohë me një edukim të mëfill dhe të gjitha sferat ku ata gjenden dhe ata frymojnë. Faleminderit shumë. Faleminderit për ju, hoxh Fatmir, për këtë inkuadrim, ishte kënaqësi.
Vëgjem du mi bot dokumente se na e mor kohën edhe mulla Fatmire, Allah e rujt. Qështu është, për një mend, pa protokoll, po del shumë i këndshëm për arsye se është spontan edhe është vetvetja edhe për këtë arsye, elhamdulillah, shpresoj që mu për këte, përveç tjerash, Allahu bja ka dhonë atë pranimin të njerëzit edhe njerëzit në përgjithësi e dojnë. Po kysh në te çështja e pajtimeve, për një mend është një punë interesant se në Ramazan edhe kjo është e dëshmia e prangosjes se ka ardhur më lehtë zgjidhja e një probleme, një konflikti, parandalimi e një eskalimi, se nga njerë njerëzit thonë, po pajtim pas ka qenë rrahje ose plagesë. Une nuk e kisha trajtu kështu. Konflikti vogël edhe e ka pajtu mulla Fatmiri. Jo, mulla Fatmiri e ka pajtu një konflikt vogël, po e ka parandalu një konflikt madh me pasoja shumë të rënda. Edhe kjo është piknisja e hoxhës e di mënyrën e tij të angazhimit. Edhe elhamdulillah Allahu i ka dhënë bereqet, me një fjalë e ka gjetë veten në një shteg shumë të rëndësishëm, edhe çat shteg, çat front është tu e majt qysh i ka hija, Allah është përbleft. Më lejo ta kujtoj një bisedë që e kemi bërë gjatë Ramazanit me mulla Fatmiren. Ka pak edhe ma hi këtu, s'prish punë se në Bajram jena. Prap lidhet me prangosjen e djajve. E pa të bëhet dikush një deklarat pa lidhje, s'paku pe këndvështrimit tonë si hoxhallar, po edhe si besimtar, ke shumë pa lidhje, adin e pa matën e sene, edhe ishte publike. Tash nuk ishte rani se Ramazanin me shëndru në arenë të demanteve, kësizjanave, neve s'na kish hije, s'dojshme me ullshu në atë nivel, edhe po bojmë ma bet me mulla Fatmiren. Edhe po thot mulla Fatmiri, tha që kjo është dëshmi, tha që në Ramazan shejtant janë të lidhon. Thash pse ku pe merveshti, ku pe kupton këto, tha, me paskon, tha shejtani i lidhon, tha shejtanit i këshardh mare që ka fola i kështon ma për i zetë zotit, mos fola ashtu se zban. Tha po a i lidhon, tha kjo ka fol. Bukur kja është zakonshme. Interesant. Hoxh, për fund shkurtimisht gjatë emisioneve të mbajtura gjatë muajit Ramazanit në pisti ka pasur telefonues të shumt, kanë dhënë edhe ata kontributin e tyre gjatë këtij muaji, si e vlerësoni ju këtë? Unë vëgjem të edhin se është një kohë shumë e gjatë, një kohë relativisht e gjatë. Megjithatë është një përvojë që mbajmë emisione të drejtë për drejta, emisione kontakti. Edhe të edhin se unë një emision e vlerësoj si të suksesshëm, ose suksesin e një emisioni e vlerësoj në bazë të paraqitjeve të shikuesve të respektuar, nga se atyre u dedikohet emisione. Nuk e vlerësoj as për performancën time, as tonën, as të moderatorit, as teknikës, po kryekput paraqitja dhe bashkëbisedimi i shikuesve. Muj me e thonë edhe një gjë me përgjegjësi, jo tash për i pozicionit ku jem qëtash, po për ati pozicionit mrapa ekranit, edhe si shikues. Në Ramazan sidomos, elhamdulillah, ka pas emisione për të gjitha grup moshat, për të gjitha kategorit e shoqërisë, emisionet kanë qenë shumë atraktive, po njëkohësisht emisionet kanë qenë edhe shumë të përcjelluna. Në një farë mënyre, pistivia njerëzve po ja u mbush një boshllëk të informimit të mirëfillt, të informimit të balansum rreth islamit, edhe për çdo ditë e më tepër po i vrej refleksionet edhe frytet e asaj pune, prej falënderimeve që njerëzit na i shprehin edhe në rrugë nga njerë. Njerëz të panjohshëm, po nalen me përshëndet, më ka rastis një natë, kam qenë një prej qyteteve të Kosovës në iftar. Kemi falë akshamin, pastaj kemi mbajt një ligjërat, kemi dalë për të pi kafe me disa miq, ka ardhur një burr i huaj me përshëndet, se tha këtë hoxhën e përcjellin televizor veç pa ata qef me nderu. Nuk ishte qëllimi pse unë isha në pyetje, po ishte qëllimi që me të vërtet kjo çka po flitet këtu, po përcillet prej njerëzve, edhe detyrimisht kjo pastaj neve na motivon që të punojmë aty. Kanë dominuar telefonatat nga Mitrovica për dallim nga viteve të kaluara, që ka dominuar ndoshta Rahoveci, kësaj radhe dukshëm ka dominuar Mitrovica. I keni shtyr ju xhamatit të telefonojnë, keni nxitur ata? Po shtyna me bujarin, se te edin me bujarin ne bëjmë nga pak edhe shaka. Njëherë një shikuese e respektuar
pa të thirrë me bë pyetje edhe në mes tjerash po e oron bujarin, tha je gazetari më i mirë në Kosovë. Edhe na mësu na uzallart, neve më na rrej kratë edhe më na lavdue u çudita unë mas emisionit thash bujar, po mdoket ti po i korrupton plakat për me thonë si je gazetari më i mirë. Jo, sigurisht është e rastësishme, po elhamdulillah që përcillen emisionet. Kjo është e vërteta. Atëherë hoxha është kënaqësi të kem në këtë emision festiv në këtë atmosferë. Kënaqësia është e imja dhe shpejt shkon këta minuta. Padyshim. Po Allahun e lutim që për një mend në kuptimin e sukseseve, kretë ditët e mbetura të jetës sonë t'i bëj festë. Allahu thotë wali tukmilul idda, plotësojeni numrin e ditëve, flet për Ramazanin, edhe unë sot këtë mesazh e dhash edhe në hutbën e Bajramit, ta plotësojmë ato çka e dim në veten tonë se e kemi mangut. Edhe të hecim në këtë drejtim, këtë kahje, ta mbajmë këtë diskurs me lejen e Allahut fuqiplot, jo që jetën e kësaj bote do ta kemi gjithmonë fest, po mbi të gjitha gëzimin më të madh do ta kemi kur do të dalim para Allahut fuqiplot. Padyshim, atëherë edhe një herë faleminderit. Urime të gjithëve, faleminderit aty ege. Atëherë të nderuar teleshikues, këtu do të shkputemi për pak saste, do të rikthehemi me të ftuar të tjerë. Çndroni me ne. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë emisionin tonë me dy të ftuar të radhës. Këtu në studio me mua janë Hoxh Xheladin Fazliu nga shoqata Bereqeti, si dhe gazetari Liridon Llapashtica, i cili njëkohësisht është edhe pjesë organizatës Ndihmo edhe ti. Selam aleikum dhe mirë se erdhët në studio. Aleikum selam, mirë se u gjetëm. Aleikum selam. Urime Bajramit fillimisht. Urime edhe për juve, për stafin edhe për teleshikuesit. Urime vëlla burim. Begem edhe për juve. Për gjithë stafin e PIS TV-s, edhe ju përgëzoj për punën e mrekullueshme edhe që keni bërë gjatë gjithë muajit Ramazanit, për atë lashmërinë e emisioneve do që na keni sjellë gjatë gjithë muajit. Po ashtu i përshëndes edhe ju uroj gjithë shikuesve dhe gjithë besimtarëve musliman festën e Fitër Bajramit. Faleminderit. Hoxh, si kaluat për këtë ditë feste? Mirë, na ishim të angazhuar edhe në xhami, si ligjërues. Mirë po edhe qyshe kem edhe tradit, domethënë edhe në aspektin fetar, po edhe kombëtar, vizitum familjet, vizitum të afërmit, vizitum fëmijët. Kishte atmosferë kështu më të vërtetë. Ishte mbushur xhamia e Valisa, aty ku ju jeni edhe imam? Xhamia ishte mbushur, pat njerëz shumë, domethënë u pa ajo, këto e ka bë që edhe të jetë hala më madhështore festa e Bajramit, kur prezenca e njerëzve, sidomos e rinisë, një numër shumë të madh. Po gjatë Ramazanit çfarë aktivitete keni pasur? Po na gjatë Ramazanit, si shoqat Bereqeti, na jemi aktiv gjatë gjithë vitit, mirë po në festa, në qoftë edhe në muajin madhëshëm të Ramazanit jemi më aktiv. Kemi qenë me aktivitetet ndryshme në gjithë territorin e Kosovës, qoftë me shpërndarjen e pakove ushqimore, qoftë me veshmbathje, qoftë me iftare humanitare që kena bërë me kategoritë ndryshme sociale, qoftë edhe iftaret cilët i kena bërë me imam, me organizata tjera, kështu që kemi qenë prezent me shumë aktivitete gjatë këtij muaji të madhëshëm të Ramazanit. Domethënë ka qenë një punë shumë e madhe edhe në teren ka qenë shumë e theksuar. Pra rastet sociale kanë pasur për çfarë të gëzohen kur ka ardhur iftari? Po, besoj që si vjet ja kena arrit, për shkak se kena pasur një mbështetje që na gëzon fakti edhe prej donatorëve vendor, që dua t'i përshëndes ata që për çdo ditë po shtohen donatorët vendor dhe na zotën synim i shoqatës tonë është që donatorët vendor të kyqen dhe ata t'i ndihmojnë, siç themi ne, fshiu të minimu ose vllaut dhe ajo po shifet për ditë dhe po na përkrahin donatorët vendor. Po mirë, po si vjet kemi pas donatorë edhe nga jashtë, qoftë nga Turqia, qoftë nga Emiratet e Bashkuara Arabe, qoftë nga Saudia, qoftë edhe nga Amerika e largët, kena pas donator, njerëz të vullnetit mirë të cilët kanë ndihmuar në forma ndryshme shoqatën tonë. Po edhe njerëzit domethënë të cilët na kujdesemi për ta. Po si e gjeti Bajrami Kosovën? Pra ky Bajram si e gjen Kosovën në aspektin social? Në aspektin social, na kemi thonë edhe këtu të ju që jo dhe e kënaqshme, domethënë ende është kriza sociale në Kosovë, ende ka raste sociale një numër shumë i madh, kështu që kjo është brengose për neve dhe është nuk kemi qef me pa Kosovën kështu, e sidomos festave, nuk kemi qef me pas familjen në kësi gjendje.
Mirë po, falë vullnetit mirë, falë njerëzve të vullnetit mirë dhe ata të cilët Zoti ju ka dhënë pasuri, jenë solidarizu në mënyrat ndryshme dhe besoj që si vjetë ja kanë arrit ato që spaku, dikun vetëm shoqata jonë, organizata jonë, Bereqeti, dikun ofër 15.000 familje është kujdes gati gjatë gjithë Ramazanit me pak ushqimore, po edhe me ndihma tjera të cilat i kena pas prej donatorë, për shkak se na si shoqatë jemi më shumë urë lidhse mes donatorit edhe familjes nevojtare. Kështu që Bajrami i ka gjetë të familje, besoj që ja kena arritë si vjetë duke krahasu edhe me viteve kalume, që ja kena rritë spaku truezën e Bajramit bilim me pas, mos me pas mungesë ushqimet. Si kanë ndikuar këto pako ushqimare, këto dhurata që keni shpërndar jo vetëm për Ramazan, por edhe për Bajram? Kanë sjellur sa të pak disponim feste në këto familje? Po, synimi jonë është qajo që ti barazojmë njerëzit, spaku bilin sofrën e iftarit që ka qenë gjatë Ramazanit dhe të syfyrit, po edhe në sofrën e Bajramit, kështu që ka qenë gëzimi madh, do me thonë ata neve halin e tyre, dertin e tyre na i kanë tregu edhe më para Ramazanit, pastaj ato halë dhe dertin na i kena turbu prej terenit, se na koordinator shoqatës i kemi imam të nderuar, ata cilët janë të kry punën e vetë, edhe ata na kanë njoftu për shumë familje, për gjendjen e tyre, pastaj na i shfrytëzojmë edhe këto drejtoratet të mirëqenies sociale që janë në nivel komunash, pastaj kena pas bashkëpunim drejt për drejt edhe me ministri, kena lymë ndihmë prej tyre, dhe ata na i kanë dhënë njerëzit ose listat të cilat familje kanë mas shumë të nevojë, qoftë me numër të anëtarëve të cilat janë familje, qoftë edhe të patardhurat që kanë qenë, edhe ata na kanë ndihmu neve që spaku me mundu bile ato që janë me gjendje shumë më të vështirë me intervenu më shpejt edhe për festë, qoftë edhe për gjatë Ramazanit, po edhe për festën e Bajramit. Para se të vazhdojmë bisedën me Liridonin, regjia më bën me dije se kemi korespondentin ton nga qyteti Kamenicës, Egzon Kastrati. Alo, Egzon, jeni në linjë? Alo, përshëndetje, selamu alaikum. Aleikum selam. Urime Bajramin, Egzon. Urime edhe juve, faleminderit shumë. Përshëndetje edhe për mysafirët e tu në studio. Faleminderit. Si shkoi festa e Bajramit në Kamenicë? Po, alhamdulillah, mirë dhe gjemë në përgjithësi. Sot e gjitha në Morava pra ishte në fest, ku e këmtuan festën e madhe të Fitër Bajramit. Sot në mëngjes të gjithë muslimanët pa dallim moshe janë mësuar në xhamive për të falur fillimisht namazin e sabahut dhe pastaj namazin e Fitër Bajramit. Një fest kjo që u shënua pas një muaj të ibadeteve dhe të sakrificave vetëm për hir të Zotit. Në çdo qytet të Anamoravës u festua me një entuziazëm të madh dhe gjatë tërë ditës mbizotroi aromë festive e Bajramit. Padyshim se paqja e solidariteti ishte prezente në masë të madhe pasi që edhe hoxhallarët e dhanë mesazhin e tyre, ku përmes këtij mesazhi ata i ftuan të gjithë pjesëtarët e komunitetit musliman që të solidarizohen në mes vete dhe të përhapin gëzimin e urimet ndërvëllazërore për festën e madhe. Gjithashtu bujaria dhe interesimi për shtresat në nevojë nuk mungoi, ku të gjithë u munduan të solidarizohen me nevojtarët në mënyrë që të gjithë të jemi pa brenga dhe të gëzuar duke shënuar këtë festë të Fitër Bajramit. Me të vërtetë të gëzohet zemra kur e sheh atmosferën festive në përfshatra e qyteta ku gjithçka vëreje qytetarët duke i uruar njëri tjetrit Bajramin dhe luteshin për shëndet e mbarësi për shumë kohë. Dhe kjo ishte pak a shumë atmosfera e përjetuar në këtë ditë Bajramin në rrethin e Anamoravës. Unë edhe njëherë ju uroj festën e Fitër Bajramit juve dhe gjithë teleshikuesve dhe ju dëshiroj të gjithëve të kaloni momente sa më të bukura gjatë pjesës së mbetur të ditës. Faleminderit shumë Egzon për këtë atmosferë që na solle përmes linjës telefonike nga ana e Kamenicës, edhe njëherë urime Bajramin edhe juve. Faleminderit edhe për juve, e mirupafshim. Selam aleikum. Aleikum selam. Atëherë, Liridon, vazhdojmë bisedën me juve, po rriten rastet sociale në Kosovë? Me thonë drejten, vegim raste sociale ka prej atyre të cilat edhe paraqiten dhe për herë të parë. Ka edhe prej atyre që tash së fundmi, kur e dim para 2 viteve, të cilat rastet dhe të shkuan për 200.000 qytetarë të Kosovës në vendet e perëndimit, në Zvicër, në Gjermani, tash janë kthy çështja e adresimit. Do të nuk ose ja u zgjidh aty në probleme, ndihen rastet e tyre që kanë shit në 70 pronat e tyre për me shku jashtë edhe tash kur janë kthy këtu janë pa prona, me thonë drejtën edhe janë paraqitur si raste sociale dhe ashtu. Përkeqësuar gjendja aty akoma më shumë se pikërisht ka shumë prej tyre që janë kthy dhe tash do të thonë hinë skemen e
raste sociale, cilat janë bërë ta qyshtu, ta them barre Ministrisë për Punën e Qenë Sociale. Tash me statistika, e kemi Agjencinë e Statistikave të Kosovës e cila nxjerr statistika, realisht kjo nuk dihet kur sakt, po thuhet që diku përmi 40% do të ka raste që është në Kosovë varfëria, diku përmi 20% varfëri të skajshme, ajo që është €1 dita, do thot për këto familje. Megjithatë, po du me thonë që ka edhe prej atyne që cilët janë edhe shumë solidar, populli në Kosovë, edhe prej bashkëdhetarëve, do të harru cilët jo vetëm mujtë Ramazanit, po gjatë gjithë vitit janë të gatshëm edhe shprejnë nga dishmëri për me ndihmu këto raste. Kemi raste të freskëta kur përmes media në lajmet qendrore del një rast mrena 2 orëve do të mobilizohen edhe ai rast përfundon me sukses, raportohet më njëherë që mjetet e tubuara, qoftë për çështje të smundjeve, qoftë për çështje të banimit, sigurohen. Kjo atëherë edhe për dëshmon atë që janë solidar, janë të bashkuar, vetëm se ju duhet dikush, siç tha Hoxha, me qenë urlisë, ndoshta për me mobilizu, për me ndihmu. Pikërisht edhe organizata ndihmëdhënë, të cilën tash një vit është themelu, edhe bëjmë aktivitet brenda teritorit të Kosovës, i kryjnë këto punë. Është urlise përmes institucioneve, bizneseve të mëdha, organizatave tjera, tek familjet të cilat kanë nevojë. Po mundumi që secilit që paraqitet, si rast që ka halle, na mi u gjetë pranë, mi ndëgju hallet e tyne, pastaj me kërku një zgjidhje për ta. Kjo na i ka lehtësu, me thonë punën pak, që jemi edhe përmes radio-televizionit të Kosovës, me emisionin me të njëjtin emër, ndihmëdhëti, ku çdo javë e kem hapësirën 30 minutë që edhe paraqesim në reportazh të rasteve do të që janë nevojë. Pastaj përmes intervistave me të ftuarit në studio do të prej Ministrisë për Punën e Qenë Sociale, Qendra për Punë Sociale, njerëz që janë në organizata ndryshme komunitare, ne i ftojmë aty edhe momentin që trajtohet rasti edhe mediatikisht, po gjendet zgjidhja shumë më e shpejtë, shumë më efektive, shumë më transparente. Pse jo, mos më shfrytëzu këto, do thotë kur e kemi mundësinë, edhe të gjendemi këtyne familjeve pranë. Ideja nuk bën, do thotë, me fol për këto punë edhe pa e përmend që ideja e themelimit të organizatës ndihmëdhëti ka qenë një bashkëdhëtarit i cili është në Suedi, është biznesmen, vjen nga Malisheva, po e përmendni me emër, do thotë është Halim Hoti, i cili na rrin mbrapa, na mbështet, do thotë për çështje logjistike, për çështje të cilat neve na duhen me vepru në terren. Edhe tash me të thonë drejtën prej vitit kaluar kur kena rrumbullaksu një vet, i kena kalu pritshmëritë tona, diku përmi 8 shtëpia, do thotë i kemi dorëzuar çelësat me punën tonë. Edhe raste të tjera kemi kur në festa të caktuara si për Kurban Bajram, për Fitër Bajram, kemi shpërndarë dhe pak ushqimore, veshmbathje, ka raste edhe kur kemi rënë në kontakt dhe kemi qenë urlise mes dikujt që ka në familje, do të rast sociale, ka një smut, kemi arrit me ordinanca ndryshme me doktor ndryshëm. Po, pra disponibël për ndihmuar ekziston, por duhet vetëdijsim dhe mobilizim, sepse dëgjojmë njerëz të thonë se do doja të kontriboj për të ndihmuar dikë, por nuk njohim raste sociale. Ndonjëherë po ka edhe keq përdorime, kërkojnë njerëzit që ndoshta realisht nuk kanë nevojë për të kërkuar lëmosh. Pikërisht edhe kjo çështja e emisionit të cilin e kemi tash në Radio Televizion të Kosovës nuk është e lehtë edhe prej familjeve të cilat janë në raste sociale, me dalë edhe përmes media me kërku, do thotë që mi u zgjedh rasti atyne. Privatësia, digniteti, edhe qëllimi jonë ka qenë gjithmonë që privatësia tyne, digniteti tyne mos të preket, por gjithmonë e kemi qitë në pa atë pjesën se ku gjendën këto familje, do thotë për opinionin e gjerë, për qytetarët, t'ju tregojmë se afër shkollës si Ismail Qemali, për marrë shembull në Prishtinë, Laxhen Bregu, diellit gjendën 5-6 barak, ata që shtu në gjuhën e popullit që jetojnë 5-6 familje, raste sociale. Ne gjithandej kalojmë çdo ditë, gjithandej pim kafe, po nuk e kemi ditë që aty dikush jeton. Rasti tjetër për shembull në Laxhen Kodra e Trimav, ku njëtin rast do të 7-8 familje jetojnë në kontenjer, po aty rreth zhvillohet jetë, ka lëvizje të shtuar njerëzve, lidhen do thotë
Prishtina me Podujeven, po dikush shumica ta qështu nuk e din që dikush është aty një rast social që nështë edhe në rastet caktume se cilit prej neve në ka ndodhë e mas shumë të nështë edhe hoxha ka rastet tila kur thirin edhe tash për vitra thot ku mi dërgu, cilës familje mi a dërgu. E qëllimi gjithë kësaj ka qenë që ne të identifikojmë vendodhjen e tyne, rastet, e mandej edhe të krijohemi urlise për këto familje, po edhe ata të cilët janë dhe thot vullnetit mirë, dojnë me ndihmu, të shkojnë direkt ju këtë trokasin derë dhe të gëzojnë ato familje, të javë zgjedhin problemin aty në familjeve. Unë me të thonë drejten, prej kur ju mba me ditë tash që agjeroj edhe pres Bajrami, sot për mëj me thonë kështu me ndakit detaj që ka qenë Bajrami më i mirë për mu, kur para 2-3 ore mora një telefonat prej familjes cilës në muajin mars ja kemi dorëzu qelësin e shtëpis, në shatin Torjak, thirë zoja shtëpis edhe pe parafrazoj kështu thot u kënaqa, do thot që 2-3 muaj që u hin shtëpi, me 2 qikat vogla e ka pas edhe burrin, do thot e ka dhe burrin me aftësi të kufizume, po edhe zoja është me traumat luftës, edhe tash ti thot këto fjalë atëherë nuk e di që më të veçantë festën. Po patjetër, të liridoni më ky që ngrihen një çështje sa i përket këtyre njerëzve të cilët dolen ai flugu i madh që ke për jashtë Kosovës, ata tash janë kthy, ka prej tyre të cilët po na vinë neve në shoqat që kanë shit pronat e tyre, shtëpit, veturat, edhe tash kanë mbet kërkun hiç. Domethënë, edhe kjo është një shqetësim shumë i madh. Edhe besoj që institucionet përkatëse do të mirën pak ma seriozisht me këtë temë, për shkak se është shfaq diçka e re. Muna me thonë një kategori nevojtare e re. Sigurisht. Por edhe tjetra, pika tjetër që e përmendi prap Liridoni, po du më shumë të plotësoj diçka. Sigurisht, do ta plotësoj. Sidomos në kryeqytet kemi familje shumë gjendje të vështirë. Jetojnë në qiraja të ndryshme. Do me thonë ato parat që i marin qatë punën e socialit, nuk i mjaftojnë, kanë fëmijë, ata shkollohen, pastaj në qytet është jeta pak më e shtrejtë se sa në vendet rurale. Do me thonë ata kanë dalë për dysa arsye në qytet, edhe tash problematike është jetuot këtu. Besoni që kemi familje në lagjet më të forta të Prishtinës, shoh në Dardani që është nifë edhe para luftës që ka qenë prej lagjet më të forta, kemi familje të cilat jetojnë gjendje katastrofale. Po, hoxha përmendet se ka njerëz të cilët kanë pasur megjithatë diçka këtu, i kanë shitur ato, kanë shkuar jashtë dhe kanë humbur të gjitha, tashmë nuk i kanë as ato që i kanë poseduar, sado pak që i kanë konsideruar ato. Çfarë i shtyn njerëzit të veprojnë, të rrezikojnë kaq shumë dhe të humbin gjitha ato që i kanë pasur? Ndoshta pyetja do t'ju adresoj të dyve, po. Mos është ndoshta pyetje pak politike se ata, do të thonë, na e dim, pak kem dëshmitar të asaj qysh familjen e tërheqë, dhe hajde se mirë atje në Evropë edhe pastaj u mashtrojshin njerëzit, rashin prej atyne njerëzve manipulantëve të cilët kanë përfitu disa para, ose një shumë që është, na mendojmë edhe në aspektin fetar, nuk është do me thonë para e halalit, ose që duhet ato me konsumu në familje, kështë keq përdor ata njerëz edhe kanë ra prej e tyre, edhe tash kur janë kthy një gjendje shumë të vështirë, edhe tash ata janë barë edhe për shoqërinë, edhe për shtetin, edhe për të afërmit e tyre, sepse ata tash hynë në borxhe, ata bojnë probleme, do me thonë atë aspektin nëse guxojmë me qujt ashtu, edhe janë tani nuk i lëshojnë dyert e organizatave, shoqatave, të komunës, drejtoratit me qenë sociale, me presionet ndryshme, se tash ata kalojnë edhe një fazë tjetër, edhe në aspekti, edhe problem psiqik, për shkak se gjitha ajo për brenda ndoshta 4-5 muaj ti humbësh gjitha atë kapital sa e ka pas, pak apo shumë, edhe të kthehesh krejt një gjendje në zero është pak e rona ajo. Më thonë kështu që tani lindin edhe probleme tjera. Po, Diridan, gjithë ky eksod për dalur jashtë akoma pa u liberalizuar vizat, por në momentin që do të liberalizohen vizat, do të ketë akoma më shumë këso lloj tentimesh për të gjetur një mirëqenie më të mirë sociale jashtë vendit. Çështja do të banimit të një çiftëri tash ta quaj kështu se të një krijimi familjes tash të çiftëri që do të martu edhe martohen prap dojnë kriju familje, është çështja e banimit, do të çështja kryesore që dojnë me zgjidh. Edhe në raste të caktuara që shtavoxha ata kanë shit edhe pronën ku kanë qenë qoftë shtëpi, qoftë banesë. Edhe ato mjetet do thotë tolla i kanë shpenzuar shumicën në rrugës derisa kanë shkuar atje, një vet kanë qëndruar atje. Nuk është do të s'kanë mujtë mund gjetë atje, në moshë dikush që shkon 35-40 edhe nuk din do të dëgjuhen as anglisht as gjermanisht,
atëherë si ko mund gjetë atje, qa ko me punu atje. Edhe e kam po që nështë kanë marrë hap të gabushëm. Në momentin kër janë këthy, pronën se kanë, do të mu drejtu dikon, do të mu mbështet dikon. Te institucionet kësha me prejk pak do të këtë qështjen me qenë edhe kritik, edhe te Ministria e Punës me qenë sociale, edhe te këto qendrat për punë sociale, cilat mendoj se duhet mu mobilizu, po edhe me qenë matë përgjithshëm për pozitat që i mbajnë. Kur ne organizat humanitare më rinë me ba punën matë madhe se ta qujtash një drejtori të komunave të caktume mrena vitit, atëherë çka ka ai si institucioni cili ka 5-16 punëtor, administrat, do të shumë çështje tjera të zgjidhura, edhe nuk bën zgjidhje për këto familje ose nuk ju gjendet afër. Po foli për disa familje të cilat do të kanë nevojë edhe për se këto të rastet sociale ka, do thot familje të cilat kanë nevojë edhe për mbikëqyrje, kanë nevojë edhe për trajtim, do thot edhe te psikologu, te psikiatri, kanë nevojë do thot edhe baza ditore me pas për kujdesjen e institucionit. Nuk është zgjidhje vetëm se t'ja ndërtojmë shtëpinë ose nuk është zgjidhje vetëm se t'ja dërgojmë ushqimin deri te dera, se shumë prej tyre ka të cilët shkon edhe sheh që nuk janë gjendje do thot as me përgatit ta çuj të paktën një supë, se do thot janë gjithë prekun kipi tyne që janë të prekun do të çështja që thash trajtimin mjekësor. Institucionet mund me bë më shumë, mund me bë këtë drejtim edhe nivel qendror, po edhe nivel lokal. Tash rastet e fundit më thonë që e përmendën Hoxha kryeqytet, ka raste të shumta për vetë faktin se mendojnë që ka perspektivë më shumë, mundën më gjetë më lehtë në Prishtinë edhe shumica prej tyne insistojnë të qëndrojnë këtu edhe në për podruma ndryshëm, në për qiraja, edhe ajo e bën të thotë ndoshta Prishtinën pak më mbi populluar me këto raste. Edhe vetë ndërtimi i këtyre objekteve sociale, domethënë e kanë thonë edhe njerëzit përgjithësi që kanë bërë ato që nuk është hap i qëllum fort. Se domethënë janë pasivizuar ato familje, domethënë janë hyj atu edhe është pak problem me mbietu ata. Kurse me paskon kjo metodë në fshat, ajo kishë qenë më e mirë, do më thonë, kishë pas do bakti, kishë do gjëra atu, një bashe që themi na e kishë punu atu, edhe mirë qenë, po kishë qenë më e kollajshme dhe më e mirë. Këto po e themi për shkak se po e shumë në teren, adin. Sigurisht. Hoxha, ju njeni për aktivitetet tuaja të shumta, për veçoni sigurisht me ato në aspektin humanitar. Çfarë mungon më shumë familjeve skamnore? Na mendojmë që familjet gjitha ajo është përmend perspektiva, mirë po e tha dhe pak në pikat shkurta dhe liridoni që ka nevojë disa familje dhe për mi këshillu. Po, patjetër. Ka nevojë pastaj me ndërhyj edhe psikologu, ka nevojë me hyj edhe njeriu social, që është punëtori social, ka nevojë nganjëherë me hyj edhe kryetari i fshatit, nganjëherë pse jo edhe deputeti, edhe dikush të një familje. Se ka familje të cilat ndoshta e ka të stërmbushur shtëpinë me pak ushqimor edhe me kësi paj nuk din ti menaxhoj ato. Ka nevojë ndoshta për gjëra të tjera. Po, ka nevojë për gjëra të tjera. Pastaj ka nevojë për shembull ndonjë familje që na kemi shumë raste të cilat veç e njoftojmë me donatorin, dhe na nuk mirëm, nuk është maj të na në organizat, më nuk është i regjistru maj. Mirët një familje dhe komplet. Ka pas rast, qoftë në operacion që ka pas të fëmijëve apo dikujt, e ka kryaj donatori, qoftë shkollimin e fëmijëve ka marrë përsipër dhe tash u bëaj si antar i familjes. Domethënë, nëse kështu blok, nëse guxojmë me thonë, secila familje ka ato specifikat e veta Liridon. Domethënë, ka familje të cilat mujnë me mbjetu, vetëm duhet t'ja tregojmë rrugën ka. Atë një këshill, kështu që specifikat shumë ta ka në Kosovë dhe në familje, do më thonë, këtu për momentit që cilët janë nevojtarë. Dhe për fond të kësaj pjese, atëherë Liridon, si të te kalohet, si të dilet nga kjo krizë, si të dilet nga kjo gjendje dhe cili do të ishte mesazhi juaj? Nështë me thonë drejtën, për ndërlidhi bashkë këtu ku e ndërpriti Hoxha. Ne tash organizatat cilat janë për këtu punë që merren, e kanë qëllimin të them kështu pak t'i shkundim edhe njerëz të biznesit. Po, t'i vetëdijsojmë. T'i vetëdijsojmë, po edhe të shkojmë te ta, të rrim të paktën t'ja marrim një 30 minutësh, se dim që jeta shumë dinamike. Sigurisht. Paktën në pjanës tyne gjithmonë na thuhet, po t'ja vjedhim ta çuj kështu kushtimisht për të mirat 30 minutësh, të flasim me ta,
edhe besëm që në shumë raste, shumë prej tyne, me magazinat e tyne të mëdhaja që i kanë, gjatë qasoj bisede 30 minutë që të thëtë, okej, unë për 2-13 familje i kam disa dritare ose i kam disa dyrë cilat më kanë mbet aty, si stoqe në magazin, cilat kanë dalë, do thëtë prej kohës nështë ta që munden me i shit, mi fut në treg, edhe i jep për humanizëm. Kjo menoj që do thëtë duhet barë edhe për institucione, me dalë edhe ata ma shumë teren. Të kryon rezerva, pra. Po, edhe dalin, bim kontakt me njerës cilët kanë, do të edhe stoqe edhe orienti cilat si përdorim gjithë ne, do thëtë kemi në familje, po na të unisë personalisht se cili qovë vesh mbathje, qovë gjona tjera cilat si përdorim, atëherë dalim, ose t'ja u dërgojmë organizatav cilat merren edhe i kanë të identifiku me rastet edhe i dërgojnë të ato cilat kanë nevoj, ose se cili të shkojmë vetë, të trokasim dherë tyne dhe t'ja u ofrojmë. Menoj që kjo kishë zbut shumë këtë pjesë. Pa dyshim. Po, kam edhe një mendim pak ma ndryshe, në të aspektin që na si organizata, si shoqata humanitare, do më thonë punojmë atë punën humanitare, mirë po, na jemi vesh një lloj infuzioni të cilët japim këtyre familjeve. Do më thonë, ta kemi dëshirë që shteti jonë, ato ministrit përkatëse, të krijojnë politika sociale, që të punësojnë njerëz, edhe nëse punësojnë një njeri, atëherë e gjithë familja pastaj do të zgjedhin problem. Kujtohet me të lexim, domethënë duke lexuar që në Turqi për shembull, po edhe në disa vende muslimane, po edhe evropiane, është rrit një nivel i njerëzve, i bizneseve të ndryshme, i biznismenëve të ndryshëm, të cilët bojnë gara. Jo kush sa familje po ndihmon tash, domethënë sa pak ushqimore ose mirë po ma herët, do më thonë, kanë bë gara kush sa ka kapital, kush sa ka shtëpia, kush sa ka orientin, shtëpi, prona e kështu me radhë. Tash ky nivel ka kalu një nivel tjetër, dhe tash ata po shtyhen, në aspektin pozitiv, po thonë, po bojnë gara, se kush sa student po i mbështet, kush sa familje po i punëson, kush sa familje po i kyç, po i kanalizon në ato rrugë të cilat janë që për me dalë prej asaj gjendje, e shpresojmë që edhe lut Zotin që të kemi edhe këtu të na njerëz të cilët Zoti ju ka dhënë pasuri, që edhe ata të fillojnë të hyjnë këtë garë, se cili prej biznesmenëve domethënë sa studenta po i jep bursa, sa familje po don më ndërtu shtëpi, se kemi iniciativa të shumta, ide të shumta në Kosovë, të cilët me një iniciativë shumë të vogël, që shë përmen edhe Liridoni, një firmë, do më thonë, brenda Kosovës, të atë unë i ndërtoj 7 shtëpi, unë i ndërtoj 5 shtëpi, unë i kam këto oriendi, unë i kam këto, dhe kështu nga dal, muna mjë zgjedh problemin shumë familjeve nevojtare. Duke dashur që festat e ardhshme ta gjejnë Kosovën në një nivel sa më të mirë ekonomik, unë ju falenderoj për kontributin tuaj që ishi pjesë e këtij emisioni, gjithsesi ka shumë çka për të folur, ndoshta edhe në emisionet të radhës do të kemi më shumë mundësi të zgjerohemi edhe më shumë se kaq. Ju falenderoj edhe një herë për kontributin tuaj, ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit për ftesën, begim edhe shpresoj që në emisionet e ardhshme edhe dihet Bajrami është festë, do të gazmore, të folim për çështje tjera, do të nuk të lashe. Shpresoj që të ketë sova më të mira, shpresoj që sova pak këtë raste të cilat hoxha në këtë rast me organizatën e tij, po qoftë edhe ne do t'i zgjidhim këtu. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Faleminderit edhe jush. Atëherë të nderuar teleshikues, këtu do të shkëputemi sërish për pak çaste, do të vazhdojmë pastaj me një të ftuar tjetër. Qëndroni me ne. Atëherë të nderuar teleshikues, vazhdojmë me programin festiv për nder të festës së Fitër Bajramit, ndërkohë që regjia më bën me dije se kemi në linjë korrespondentin ton nga Tirana, kolegun Deniz Bala. Alo, Deniz, po dëgjojmë? Si duket, kemi disa probleme teknike me këtë inkuadrim, sidoqoftë ne do të vazhdojmë me të ftuar në radhës, të ftuar në studio, kam një basketbolist. Bëhet fjalë për basketbolistin Urim Zenelaj. Urim, mirë se na erdhe në studio. Mirë se Urim me Bajramin. Edhe ju vëzhgjë shikuese Urim me Bajramin. Si kaluat gjatë kësaj dite, gjatë kësaj feste? Po,
Tash çdo herë kur ta prish atë rutinën, është gëzim se është Bajram, por në një farë mënyrë është edhe një farë gjë e re për organizmin edhe për metabolizmin dhe çdo gjë tash. Është pak vështirë ta adaptohet. Po mirë. Si kaluat, si është Bajrami në qytetin prej cilit vini ju? Na tregoni pak, na përshkruani pak atmosferën e Bajramit atje. Po si çdo kohë në Kosovë tash shumica e trive janë përqendruar në Prishtinë ose në qytete. Tash në përfshat ose edhe në qytete të vogla. Bajrami në familje për na mbledh krejtëve dhe pishohëm ata që se kena pa nashta për 7-8 muaj ose pi Bajramit në Bajram për na bjem pa edhe nuk po mujmë më të shmall, për shkak djetë ta natën kam nejt me do shokët, edhe në fshatët që kam nejt qutë që simfoni këtë gatë, Bajrami elhamdulillah që për na bashkan. Sigurisht, atëherë para se të vazhdojmë me bisedën, ne tani do të provojmë të lidhemi sërish me kolegun Denis Bala. Alo? Alo, Denis, po na dëgjon? Alo? Atëherë? Alo? Nuk e di nëse arrin të më dëgjoj kolegu. Sidoqoftë, vazhdojmë bisedën me të ftuarin tonë, do të tentojmë të lidhemi sërish me kolegun tonë. Denis, në fakt urim, më falni, vazhdojmë, kalojmë paksa tek profesioni juaj, na tregoni si filluat të merreni me basketball. Po, si shumë gjithë të rinjt aty kur janë të vogël janë nisin me sport, më marrën përgjithësi, dhe më në fund disa vendosin ose me lanë ose më kanalizu me një sport caktuar. Unë vendosa basketball se në futboll jam kon shumë i mirë. Po? E kështë të vështirë të zgjidhni mes të dyja? Jam kon 12 vete, 12 mëshkuj jam kon klas. Po? Edhe marrë para vendosë që me lujt 6 me 5 futboll dhe mos më lamë me lujt, me një më hongë së une. Jam kon shumë i da futboll dhe një farë mënyrë kjo më boni që me im basketball, më sënë edhe fillua me dash këtë sport edhe me vazhdu. A ishte gjatësia juaja që ndikoi përfundimisht për zgjedhjen e këtij sporti? Po, fillimisht ajo, se isha ma i mirë në qëtë sport dhe njerë zakonisht ka qef në ato që ma të mirë në që ato me shty vetën edhe vazhdum. Sa ka presion në urim kjo sport të merreni me basketball? Është e vështirë të merreni me këtë sport? Po, çdo profesion ka vështirësi, sidomos në sport, sepse në farë mënyrë është një diçka shpirtërore që njerëzit i lidh, i ban patriot, ose të qytetit vetë dhe klubin që dojnë ata e dojnë si një pjesë të vetën, si familje të vetën, aty nëse si e në gjendje me dhënë maksimumin, nëse nuk arrin një sukses për ta, atëherë je të këshyri me një sy tjetër ose të këshyri si një tradhtar. Dhe pse si ki përmbush ato pritshmëritë e tyne, edhe në anën tjetër nëse ti kalon mirë edhe ata tani të përgëzojnë në krejt, po është presion, është taj presioni që mi bënë të lumëtër, ata edhe kur të fiton është taj presioni që më nalë mësë në festu shumë se janë tjerë të preken, adin mësë mishtimet me të fyjë edhe gjona tjera, se do të mi kuptu dy fartë, adin me bëjt i farë balance, po është pak zorë me menagju. Po ato sekundat e fundit, momentet vendimtare kur vendoset ndeshja, janë akoma më të vështira, sigurimos kur është përgjegjësia e vendosjes të fatit të ndeshjes. Te sportistat nuk është, për shembull kur ta kçyem një lojë në ekon tjetër, edhe është sekondat e fundit fillon zemra me të rre. Po në lojë ty adrenalina veç e ka nisë për minutës parë. Edhe ti adrenalina ka kulminacion në fillimit të lojës dhe nuk e ki atë problem. Lojtarët zakonisht nuk e kanë atë problem. Pra nuk dridhen dora në sekondat e fundit. Përgjithësi lojtarëve nuk jo dridhen. Po, urim, sigurisht ju keni luajtur për klube të ndryshme, së fundi edhe me Prishtinën, madje edhe ndoshta keni luajtur edhe në arenën ndërkombëtare, në Ligën Ballkanike, keni shijuar fitore të shumta. Çka do të veçanit prej gjithë karrierës suaj të bujshme, ndërkohë që keni luajtur edhe në Itali, në një skuadër atje? Po. Janë për çdo lojë ka atë të mirën e vet, çdo ekipe ka, kështu që është zor me veçu diçka, çdo fitore është e mirë, po sidomos kur të bësh kampion, atëherë është një farë kënaqësie tjetër, se e din që edhe kur ta lën basketbollin ose diçka ki me nda këtë kujtim
me familjarë, ose fëmijët e to, ose tjerë, me thonë që dikur unë nuk jam konë që s'po mëj me hecë, ose që jam konë flak, po dikur ko mujtë. Janë disa kujtime të bukura, pra që do të mbeten afat gjate. Po, që to më shkët menoj që to ndjenjat që kur kemi kujtu dhe ma vënë, që to e bajnë ma të mirë këto fitore që fiton titoj ose diçka. Pa dyshim, urem, ju jeni edhe praktikuesi fesë. Sa është e vështirë njëkohësisht të jeni edhe praktikuesi fesë edhe sportist? Po, kjo e banë është ma të letë sa të vështirë. Apo, pra, krijon lehtësime. Në fillim të karrierës nuk jam konë praktikuesi fesë, masanina këtë është Allah e muzua. Kështu që tash është ma letë se e ki një orar auditor, edhe e ki do gjona strikte që t'i ndalën Islami, kështu që ato të ndihmojnë në basketball, kështu që është një plus, nuk është vështirësi kjo punë. Po, e qartë ne do të tentojmë të lidhemi tani me një tjetër korrespondent, do të tentojmë të lidhemi me korrespondentin tanë në Preshev, me kolegun Armend Emurllahu. Alo, Armend? Jeni në linjë? Armend, po na dëgjon? Alo? Po, Armend, jeni drejt për drejt? Po, jo? Po, sigurisht, po ju dëgjojmë shumë mirë, urime festën e Bajramit, Armend. Po, pa tjetër, po ju dëgjojmë shumë mirë. Cila është atmosfera? Atëherë, regjia është në linjë akoma, Armendi? Kemi vështirësi ta dëgjojmë? Si duket linjat janë të stërngarkuara, mesazhet e shumta, thirrjet gjithsesi për të uruar festën e Bajramit e bëjnë të vetën. Ne urojmë vazhdojmë me bisedën tonë. Ju thatë se feja ju ka ndihmuar, përkundrazi ka qenë lehtësuese për juve, ka qenë sporti ai që ju ka afruar tek feja, apo shoqëria, apo ndonjë... Jo, sporti, në një farë na kemë shumë kohë të lirë. Sepse ka shumë praktikues të fesë që janë sportistë. Po është një punë që e ki një kohë të caktuar në ditës shumë të shkurtë që mirë është me aktivitet, janë 4-5 orë në ditë, edhe koha tjetër është e lirë që ta mundëson me meditu, ta mundëson edhe në një farë meditime, këto gjëra të tjera, ty të ofrojnë të feja o të ofrojnë të krijuese. Ka deshtë Allah kër jam konë Itali, të lujtë atje jam uzu, që kom pas ma shumë kohë, jam konë jashtë familjes edhe këto gjana, edhe tani të ngu ligjërata zhë gjallarëve në internet, edhe të eshte Allah kjo. Në një farë që e koha që ta ma dha sporti për me mendu, me meditu, që ajo mendoj që kanë qenë një lloj shkaktare. Po, pa dyshim sot janë të shumë besimtarët të cilët e praktikojnë fenë, njëkohësisht janë edhe sportistë. Është një mënyrë e mirë kjo për të ftuar edhe të tjerët të jenë praktikues të fesë? Po, pa dyshim se arsyeja pse shtetet financojnë ose sportet përmes të lirimet nga tatime, gjanat të politika të ndryshme tatimore, është kjo që me promovu rinin me promovu rinin që me shku në sport, me shku në gjëna tjë, se vetëm këtu mund shmë konë i shëndet shumë në trup. E përderisa sportistat e kanë zhjellë njënën prej, njënën arsye se po marrë mire me feja, është edhe që kjo që t'jenë ma fizikisht t'jenë ma gati, edhe t'jenë shpirtërisht ma në rregull, kështu që mendoj edhe kjo më nuk konë si shembull, nëse... Pa dyshim, tani regjia më bën me dije se kemi në linjë sërish kolegun Armend Emurllahu nga Presheva. Alo, Armend, po na dëgjon? Si duket vazhdojmë të kemi probleme, do të tentojmë Po, tash po ju dëgjojmë shumë mirë. Atëherë, Armend, urime Bajramin. Apo më dëgjon me Po, po ju dëgjoj shumë mirë. Po na dëgjoni ju neve? Apo më dëgjon? Po, patjetër. Falëndere vegem, urime edhe juve dhe gjithë besimtarëve musliman që po shikojnë për momentin. Oda. Po, si ishte Bajrami sot në Preshev? Na përshkruani pak atmosferën atje.
Po, vegem, për shkak që po e shoh që pak lidhja është e dobët. Po, sa i përket festës Bajramit, vegem, si në çdo vend tjetër ku ka shumicë muslimanë, po ashtu edhe këtu në Preshev, po mbizotron një atmosferë shumë festive, e cila si zakonisht fillon me njëherë pas faljes së namazit të Bajramit, ku njerëzit fillojnë të urojnë njëri tjetrit Bajramin, pastaj kthehen në shtëpi, pastaj fillojnë të dalin tek të afërmit, tek fëmijët, dhe po ashtu vazhdojnë edhe fëmijët ta praktikojnë Islam të tillë. Pjesa më e mirë e tyre është kur ata dalin me mbledh bombona, ëmbëlsira apo edhe tolla. E kështu përgjithësi, sot ka qenë një ditë edhe vazhdon të jetë me një atmosferë ka shumë harmoni, shumë dashni mes muslimanëve, gjë e cila shpresojmë që me zgjat edhe jashtë Bajrameve. Po, atëherë Armend, faleminderit shumë për kontributin tuaj për atmosferën që na sollen nga qyteti i Preshevës. Të nderuar teleshikues, në linjë kishim kolegun tonë Armend Murllau, ndërkohë ne do të vazhdojmë edhe pak minuta bisedimin me basketbollistin Urim Zenelaj. Urim, na tregoni si gjykojnë apo sa mirë kuptohen sportistët të cilët janë edhe praktikues të fesë. Ka mirë kuptim për praktikimin, zakonisht është koha namazit që mund të qëlloj në kohë të ushtrimeve, mund të qëlloj muaj Ramazanit, po ashtu ndoshta edhe rituali vet haxhit. Sa ka mirë kuptim për besimtarët, sportistë? Në familjen tash në atë mirë kuptimin ose atë farë hapësirën ja krijojmë vetes. Momentin na kur të jem në atë kulminacionin tonë që jem duke luajtur mirë dhe jem në gjendje fizike të mirë, atëherë të kem shime dhe çdo gjë tjetër, por nëse vjen lëndim ose diçka tjetër, aty nuk mundesh me dhënë atë maksimumin, për njerë fillojnë arsyet, jo pse, jo. Po, alhamdulillah, e gjojmë kohën, atë nuk është problem. Po tash gjatë Ramazanit keni pasur ushtrime për përgatitjen e sezonit të ri. Në këtë Ramazan ja kom bë vetë si pushim, se masi e krytëm edhe sezonën, edhe vendosa këtë muaj, domthonë këtë Ramazan e kom pas pushim. Ramazanat të tjerë po, është e vështirë se vjen 4-5 orë me vrapime, e stërvitje, plus ma herë në bike në fazë përgatitore, ajo është kohës sfiduese, po alhamdulillah ja kem dalë. Po, kalojmë paksa edhe tek jeta juaj private, çfarë bën Urimi në një ditë të zakonshme? Po, zakonisht lexoj diçka, për shumicën e kohës jam 2 herë në ditë, para ditë dhe mbrëmje jam stërvitje, edhe pse janë shumë pak kohë, edhe 2 orë para ditët ose 3 mas dite, ama vetëm ajo që nuk i ki bashk, po ta hup shumë kohë, na është problem me bë diçka tjetër në mes kësaj, e mundohu maksimum me nxjerr pe këtyne pauzave të shpeshta gjatë ditës, se zakonisht janë ndryshme. Po në xhami besimtarët ju shohin me habi, ndodh t'ju thonë se po i zën 2 vende në sejdë për shkak të gjatësisë. Zakonisht, edhe kur shkoj e fundit gradualisht më qesin sa parë, se të e kima gjanë atyre. Në bukur, atëherë Urimi ishte kënaqësi t'ju kem në këtë emision. Faleminderit që erdhët nga Suareka për ta veçanërisht për emisionin e sotëm. Faleminderit shumë për juve. Atëherë të nderuar teleshikues, do të shkëputemi sërish për pak çaste, do të rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne. Atëherë jemi duke u shoqëruar akoma me këtë emision të drejt për drejt kushtuar festës së Fitër Bajramit. Ne do të tentojmë të lidhemi edhe me qytetin e Shkupit për të parë se si ka qenë atmosfera e kësaj dite festive atje. Në linjë kemi Zekiria Megjitin nga Shkupi. Alo, Zekiria, po na dëgjon? Alo? Selam aleikum. Aleikum selam, Zekiria. Urime Bajramin. Ju faleminderit, urime edhe për gjithë shikuesi që më na ndjekin në këto momente. Po cila ishte atmosfera e Bajramit në qytetin e Shkupit? Po, vegim ashtu si në çdo vend të botës, po ashtu edhe në Maqedoni është festuar festa e Fitër Bajramit, festë e cila kurorëzohet me përmbylljen e muajit të shenjtë Ramazanit.
Në Shkup, ceremonia kryesore e faljes së Bajramit u zhvillua në xhamin Mustafa Pasha, ku morën pjesë mira besimtar musliman. Kryetari i Bashkisë Islame të Maqedonisë, Reis ul Ulema Haxhi Sulejman Efendi Rezepi, me rastin e kësaj feste i dërgoi mesazh muslimanëve në Republikën e Maqedonisë. Ai mes të tjera shta se e madhëruam këtë muaj si gjithnjë herave të tjera, sepse vetë Allahu Xheleshanuhu e madhëroi të përcaktoi data të shenjta që nuk gjenden në muajt e tjerë të vitit. Mi të gjitha në këtë muaj, Sulejman Rezepi tha se ky muaj simbolizon zbritjen e Kuranit, me të cilën u trasua rruga e nderit, rruga e moralit, e pastërtisë e devotshmërisë. U përcaktuan ligjet të dashurisë, të respektit, të humanitetit, u ngrit arkitektura e mirëqenjes, u zbërthye dhe u bë qartë se sa e lehtë është arritja e paqes, e kohezionit dhe sa më dështore është diversiteti i gjithanshëm që na ka dhuruar krijuesi i gjithësisë. Të në shkurt, e madhëruam këtë muaj sepse pikërisht në të u hodh gurthemeli i fesë së mbar njerëzimit dhe për të gjitha kohërat. Në këtë muaj nisi të rrezatoi drita islame. Këto ishin disa nga citatet që dha pas gjatë faljes së namazit të Bajramit kreu i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë, zotri Sulejman Rezepi. Ai gjithashtu përkujtoi se Fitër Bajrami është festë e paqes, solidaritetit dhe dashurisë mes njerëzve. Njëri tjetrin kanë qenë të shumta? Zekiria, vizitat e besimtarëve për të uruar Bajramin njëri tjetrit kanë qenë të shumta në Shkup edhe kësaj radhe? Po, atëherë si në çdo vit ashtu edhe këtë vit ka pasur shumë atmosferë, ka qenë një atmosferë shumë pozitive në Shkup. Frekuentim shumë i qytetit ka qenë i ngarkuar si në komunikacioni, po ashtu edhe është parë një fluks i madh i njerëzve që kanë vizituar miq, shok, familjar për të uruar festën e Fitër Bajramit. Që na solli gazetari Zekiria Mexhiti, atëherë edhe njerë faleminderit. Ndërkohë në studio do të vazhdojmë me dy të ftuar të tjerë. Të ftuarit e radhës janë një sociolog, është sociologu nga Shqipëria Valter Nasufi, si dhe një qytetar Milaim Sulejmani. Selam aleikum dhe mirë se erdhët. Aleikum selam të Allah, mirë se gjithë. Urime Bajramin. Faleminderit, urime dhe juve dhe shikuesve tuaj. Më lejeni t'ju përgëzoj për këtë emision që na ofruat përmes korrespondentëve tuaj nga gjitha trojët shqiptare dhe t'ju uroj të gjithëve festën e Bajramit dhe sidomos një urim të veçantë, më lejeni të përcjelli për familjet e dëshmorëve. Pa sakrificën e tyre ne nuk do të mund të festonim të lirë dhe nuk do të mund të mbanim Bajrama në këtë mënyrë që shpëmbohet nga në të gjitha trojet. Gjithashtu dhe një urim të veçantë dua të përmendi dhe dua të dërgoj për familjet e dëshmorëve hoxhallar, të cilët mendoj që shoqëria jonë në farë mënyre nuk i ka përmendur sa duhet ose ka filluar kohën e fundit të përmend, që janë rreth 40 të tillë, të cilët hoxhallar nuk i udhëzuan xhamatin e vet që të shkojnë në luftë, por ju thanë e janë të shkojmë së bashku në luftë dhe kjo është thirrja që historikisht kanë bërë hoxhallarët e ne. Po, atëherë Valter, si kaluat ju gjatë kësaj dite? Po mirë, përgjithësi mirë. Unë isha domethënë nuk e fala. Ku e falë Bajramin ju? Po. Ishte interesant se ndryshe nga herët e tjera më kanë përgjithësi me falë Bajramin në Tiranë. Po. Por me që qëllova këtu, ishim i iftar domethënë në Prizren dhe kështu që më ra që edhe Bajramin ta falin në Prizren, po jo në qytetin e Prizrenit, por në një fshat. Aty çfarë ishte interesant këtu ishte se në disa fshatra të Prizrenit, banorët që janë shpërngulur nga këto fshatra, po i falin ritualet e tyre Bajramet. Pra këta që janë shpërngulur nga këto fshatra, po i falin Bajramet të këto fshatrat duke kujtuar edhe origjinin, po gjithashtu edhe xhamit, cilat në shumicën e kohën rrinin mbyllur. Edhe ky domethënë fshati që unë falë është Elez,
Ales, tani nuk po më kujtohet mirë si kishte emrin. Edhe ishte interesant se ajo xhamia kishte kohë që nuk ishte hapur. Edhe si pasojë, domethënë, ky organizimi ishte shumë i mirë, edhe Olga gjithashtu mbajti një ligjërat shumë të mirë. Edhe ringjallën edhe një herë atë xhamin nga e para. Edhe gjithashtu mbas kësaj falje, ata donin që këtë xhami ose ta rikonstruktonin ose ta smadhonin, apo të bënin një xhami tjetër për shkak do ata të kishin një kontribut. Besimtarët shumë, po. Ishte me të vërtet një eksperiencë e veçantë, se nuk kishte ndodhur ndonjëherë që të falja. Padyshim një eksperiencë interesante. Ishte me të vërtet një eksperiencë interesante. Zotëri Milajim, jo si kalua gjatë ditës sot, ne kishit vizitat shumë ta? Mirë, elhamdulillah kaluam, edhe ne falëm Bajramin në xhamin Dardania në Prishtinë, që është pashtu një specifik, nështë koincidencë e rastit me këto që ka të regoj Valteri, po ju e dini që xhamia në Dardani është xhamia adaptuar prej një shitore mobileve që ka qenë më herët, po përkundër kësaj që hapësira, ndonëse metrazhi është bukur e madhe, hapësira është e papërshtatshme, dhe aty bëjnë namazin çdo herë mbi 1000 vjet, sidomos gjatë taravive, gjatë Ramazanit, po edhe gjatë Bajramit. Ishte një atmosferë tipike festive dhe ajo që mendoj e dallon prej herave tjera dhe gjithnjë e më shumë ky dallim vërehet që në namaze marrin pjesë struktura të ndryshme të shoqërisë, duke filluar prej njerëzës më akademik, ish dekan të fakulteteve, njerëz të profileve të larta shkencore, ushtarak, policë, ndonëse këta të fundit jo në uniformë për shkak do pengesave dhe kufizimeve të mahershme, të cilat shpresojmë do të kalohen edhe ato, edhe strukturë tjetër që bie në sy pashtu është mosha e re e xhamatit. Kjo është në pika shkurtra. Po dominojnë rinia. Po dominojnë rinia. Po ashtu më kujtohet pyetja që ja bët ju korrespondentit të Shkupit. Në xhamin Dardania është bërë traditë që fëmijëve t'ju shpërndahen dhurata, paketa të ndryshme. Ishte një numër i konsiderueshëm i fëmijëve për të cilët imami bëri thirrje në përfundim të namazit që ata të presin të i sot të shpërndahen xhamati dhe të marrin dhuratat e tyre. Sigurisht duhet të jenë gëzuar shumë fëmijët. Patjetër. Valter, ju jeni nga Shqipëria, por jeni edhe dhëndër i Kosovës. Madje keni studiuar edhe në Prishtinë dhe rrjedhimisht edhe mund të na bëni dallimin mes festimit të Bajrameve në Kosovë dhe Shqipëri. Na flisni pak për këtë. Po përsa i përket faljes së namazit, në përgjithësi domethënë në Shqipëri, këto vitet e fundit falja e Bajramit bëhet jashtë. Pra në përshesh, ashtu si që është edhe tradita profetike, sipas Islamit, që mbyllën xhamiet edhe bëhet domethënë jashtë. Kjo ndodh rëndom në disa qytete tashmë që është bërë traditë, siç është Tirana, Fieri, Elbasani, Vlora, Shkodra, domethënë pra disa qytete të Shqipërisë që bëhet, po kurse këtu domethënë akoma ose po tentojnë ta bëjnë edhe këtu si në Tiranë, ndërsa përsa i përket çështjes përgatitjes festive, që ata ushqimet, zakonisht njerëzit mundohen ato ushqime tradicionale që janë për Bajram, siç është baklavaja. Edhe ajo është e kudo ndodhur, domethënë në troje shqiptare nuk ka ndonjë diferencë, siç është këtu është edhe atje. Gjithashtu përgatitja e embëlsirave të tjera, domethënë. Po ashtu është edhe kjo përgatitja e çështjes domethënë njeriu mendohet çështja e veshjes. Po. Njerëzit domethënë një ditë apo 2 ditë para kushtojnë rëndësi. Po i kushtojnë rëndësi edhe veshjes për shkak se për të dukur sa më bukur ndoshta. Ndjesa është një moment shumë i veçantë, ata mundohen të duken bukur. Edhe kjo domethënë pak a shumë, domethënë kjo pastaj çfarë ka tjetër dallim, mendoj se për shembull në Shqipëri te çështja e vizitave ka një lloj dallimi me Kosovën. Aty domethënë fillon vizita nga dreka,
kurse këtu fillojnë qëmgjes. Unë edhe vrejta dhe kësa radhe, që masi u kry namazi i Bajramit, njerëzit fillonin edhe para se biles nuk kishin ngrënë edhe mëgjes, kaftjallë, po që me mëgjes ata fillonin vizitat në fillim tek afërtit, për shembull tek Xhaja apo tek Mixha, ku ta di unë. Edhe vazhdonin me radhë. Ato familja që kishin afër. Kurse tek ne vizitat janë më mbrapa, domethënë diku nga mezi i ditës, domethënë apo masdite. Edhe kjo pastaj fillon edhe me ditët e tjera. Pra nuk kanë shumë dallime, po dallimet janë domethënë pak a shumë janë të vogla. Për shkak se është e njëjta traditë, edhe dallimet normalisht nuk janë shumë të mëdha. Po, Milaj, më vazhdojmë me juve, na tregoni si festojmë më herët Bajrami. Çfarë do të veçanit ju nga Bajramet e kaluara? Po, pyetje shumë e vend, besoj. Unë do të kthesha pak më lart se ato që unë e kam rrinë personalisht me moshën time. Historikisht dihet që Bajramet e ne kur është festuar me gara. Tazëm ka pas gara në qitje. Nuk di ka ndodhur kjo në Shqipëri. Gara në kohën e Zëmbetës, ta zëm kanë gjujt në shenjë, është përbly ata që kanë qenë më të saktë. Pastaj aja që unë gati që e kom rrinë, po them gati se e di kështu prej prindërve që kanë tregu, ka qenë gara në vrapim me kuaj. Dhe gara në vrapim në atletik, po ashtu. Pastaj vije koha e erët e komunizmit këndej dhe andej, realisht u imponuan festat ndryshme, pagane të kultit, jo, ndoshta nuk e mboni mend, po të ne ishte, të zëmë, mas është fest dhe ka rëndësinë e vetë, derisa flasim për festën e Bajramit si një fest madhore identitetit kulturor fetar kombëtar të ne, ishin festat të lidhjes komuniste, atëherë 25 maj, ditëlindja e Titos, bëhej një mashmeshi krej 22 milion po banorëve, ta zëma të festat prej lokaliteteve të vogla në bashkësi lokale, në komuna, sene, po i përmeni për shkak të rëndësisë që i ka dhonë lidhja komuniste në atë kohë për të imponuar këtë fest të popullata jonë. Dashti Zoti që ato festa kanë kaluar, nuk kanë mund të imponohen, edhe tani vrehen disa festat cilat personalisht mendoj që janë të çroditura dhe nuk sillen kurfar dobije të qytetarët tonë. Të lutem, çfarë feste mund ta quajmë natën e shtrigave? E pastaj bëhen çështje alarmante, jo balena e kaltër, jo balena. Këto sene i sillin, po shqyr Zoti që tash festa e Bajramit ka marrë dimensionin e vet tamam, edhe pse edhe ato që janë më pak praktikues të fesë, Bajramit ja japin hakun, si të themi. Baklava është edhe në trezën e tyre, si që përmeni dhe Valteri. Kjo është pak në pika shkurdra nëse munda. Po, ndonë se nuk kemi det, balena blu ka rritur atë këne tashma. Para se të vazhdojmë bashkëbisedimin, në linje kemi kolegun Deniz Bala nga Tirana. Alo? Deniz, për nga dëgjon? Po. Urime Bajrami, Deniz. Alo? Po? Për nga dëgjon? Po, ju të gjoj. Urime Bajramin. Zuar dhe ju juroj një Bajrami që Allahu pas në muaj të begatin muaj Ramazanit që na begatoj këtë ditë si që është festa e Fitër Bajramit. Juroj gjithashtu dhe ju dhe teleshikues që na ndjekin live të zuar festën e Bajramit në emër të gjithë besimtarëve shqiptarë. Faleminderit. Cila ishte atmosfera në Tiranë ku u fal namazi Bajramit, ishte në shesh si herave të kaluara? Çfarë mesazhe u thanë? Kjo ditë ishte veçantë në Tiranë sepse rikthehet pas disa vitesh falja në sheshin Skënderbej të faljes së namazit të Fitër Bajramit. Pas një muaj agjërimi, besimtarët të gjithë Shqipërisë, si çdo besimtar në gjithë vendet e botës, festuan festën e madhe të Fitër Bajramit. Veçanërisht në Tiranë, pas një programi të shkurtër, filloi me këndimin e Kuranit dhe më pas me një fjalë përshëndetje nga kryetari i KMSH-s,
komunitetit musliman shqiptar Skënderbruçe. Në orën 6 u fal dhe namazi i Fitër Bajramit, e cila pas faljes u shoqëruam nga një hutbë e veçantë e Fitër Bajramit nga Mishtinia i Tiranës Ylli Gura, pas falënderimit të Allahut që na mundsoi pas një muaji të begatë të Ramazanit të jemi përsëri para Zotit duke qenë falëndërues. Ai bëri thirrje për paqe, harmoni, drejtësi në këtë ditë të mrekullueshme. Ai shtoi që shembulli i Islamit në këtë vend e sollën njerëz që i ngriti Zoti si Hafiz Sabri Koçi e qindra të tjerë për të dëshmuar që Islami është siguri për këtë vend dhe për çdo qytetar në çdo kohë. Më pas, kjo hutbë e veçantë e shoqëruar me tekbire të falënderimit të Allahut dhe madhërimit të Tij, duke shpërndar besimtarët, duke shpërndar dhe festën dhe harmoninë në sofrat e tyre dhe në shtëpitë e tyre. Kjo ishte një rezume e shkurtër e festës së madhe të besimtarëve musliman këtu në Tiranë, por edhe në Shqipëri. Besimtarë të shumë që frekuentuan sheshin për të falur Bajramin? Marrja ishte një pamje mrekullueshme e besimtarëve dhe një shembull i mrekullueshëm i Islamit se si ne e praktikojmë dhe se si ne japim shembullin ndar kombëtar dhe ndar ndërkombëtar. Po Ramazanit kaloi në Shqipëri, veçanërisht në Tiranë. Alo? Në rregull, kemi pengesa të shumta me këtë telefonat, do qoftë arritëm të marrim një përshkrim të atmosferës së Bajramit në Tiranë. Falenderojmë kolegun Deniz Bala për këtë përshkrim. Ndërkohë ne do të vazhdojmë bashkëbisedime me dy të ftuarit tanë. Valter, na tregoni, sot xhamit ishin të stërmbushura, jo vetëm Kosovë dhe Shqipëri, edhe në Maqedoni, gjithandej ku ka shqiptar. Çfarë mesazhe përcjell në aspektin sociologjik ky bashkim? Po tani, si fillim, festa apo zakonisht festat në përgjithësi tek religionet kanë një lloj përgjithësi një lloj është manifestimi zakonisht është prej natyrshmërisë së njeriut. Dhe kjo është vërejtur që nga fillimet e kohrave. Për shembull, tek çështja e Fitër Bajramit, njerëzit nga një muaj e sakrifice tregojnë manifestimin e Zotit për të mirat që ai i ka dhënë duke përmbledhur në një ditë apo në 3 ditë. Gjithashtu ky manifestim pastaj vjen edhe me sakrificën që i bëhet në kohën e haxhit, domethënë me festën e dytë me Kurban Bajramin. Kjo nuk shihet vetëm tek fetë monoteiste, por kjo shihet tek të gjitha fetë. Për shembull, shihet edhe tek ato pagane, shihet edhe tek fetë të tjera, domethënë që janë për shembull naturalizmi apo animizmi apo fetë të tjera, pra apo besimit të tjera. Me këtë duhet të them që manifestimet janë natyrshmëria e njeriut. Pra, për shembull kur njeriu e bën një punë dhe lodhet për të, feston për atë që ka bërë. Edhe këtë çështja e Fitër Bajramit, njeriu domethënë gjatë një muaji sakrifice vazhdon edhe duke e manifestuar, duke treguar Zotit që o Zot, faleminderit për të mirat edhe mundësitë që ti na dhe duke kaluar këtë muajin duke argjëruar për ty, pra i dedikohet domethënë tërësisht Zotit. Edhe gjithashtu kjo festa domethënë ka një lloj është një lloj rituali shoqëror domethënë në bashkësi. Edhe kjo bëhet, domethënë, nëse shikohet domethënë nga konteksti social, apo ritualet shoqërore apo ritualet që janë në bashkësi bëhen për të ruajtur unitetin e fesë, apo për të ripërtërir fen, apo për të vazhduar fen. Domethënë që feja të jetë në kontinuitet. Pra feja domethënë në këtë rast apo në përgjithësi, këto lloj ritualesh bëhen për shkak që të japin besimtarëve në përgjithësi apo njerëzve që praktikojnë fen një spuntë apo një shtysë edhe më të madhe ndaj besimit të tyre. Për shkak se njerëzit kur shkojnë atje edhe festojnë, shikojnë se nuk janë të vetëm. Pra shikojnë se nuk janë të vetëm, ka edhe të tjerë që besojnë njëjtë si ai, sikur si ai.
Edhe kur e shikon për shembull që për shembull dikush mund të jetë një njeri i thjesht, kur shikon se një doktor shkence është ulur ngjitur me të, atëherë shikon se kjo fe që unë e kam pranuar është një fe, domethënë, është shumë e madhe, është madhështore, edhe si pasojë, domethënë, në gjirin e saj mund të futet secili njeri. Pra, gjitha kategoritë janë të barabarta. Kategoritë, domethënë, janë të ndryshme, po janë të barabarta përballë, domethënë, Zotit. Pra, luan në të aspektit e unitetit, domethënë, unifikimit të fesë. Edhe argjerimi, domethënë, ka pas të njëjtin aspekt, apo muajin e Ramazanit. Përveç se ka qenë, domethënë, që njerëzit me muajin e Ramazanit janë purifikuar nga aspekti shpirtëror, gjithashtu domethënë e kanë shplar trupin apo e kanë ripërtërir aspektin fizik të trupit, për shkak se edhe mjekët edhe të gjithë ata që merren domethënë me mjekësi thonë që argjerimi është i mirë nga aspekti i mjekësisë, por nga aspekti tjetër social është edhe edukativ, domethënë ripërtërin moralin, ripërtërin unitetin, jo vetëm unitetin shoqëror, por si fillim ripërtërin unitetin familjar. Nga vetë fakti që njerëzit në mëngjes, në sëfyre që kanë hangur, apo në iftar, kanë hangur me njerëzit si fillim më të dashur. Pra sëfyre hajnë me njerëzit më të dashur, familjen, ruan në unitetin e familjar, kurse në iftar pasaj mund të hajnë jo vetëm me familjen, po edhe me njerëz të tjerë. Do shta edhe ata që nuk i njohin. Pra, përderisa si fillim mëngjes ruajnë unitetin familjar, ndërsa në mbrëmje krijojnë lidhje të tjera shtesë, plus ruajnë edhe ato të cilat lidhet që kanë pasur më përpara. Pra çështja e unitetit, gjithmonë feja e ka parë me shumë kujdes aspektin e unitetit, për shkak se ajo e vazhdon fen, domethënë. Edhe kjo domethënë është diçka shumë e rëndësishme tek feja. Po, padyshim kur jemi tek muaji i madhreshëm i Ramazanit, Milajm, si ishte ky Ramazan për ju? Realisht kë Ramazan me shkoj shumë shpejt, sidomos 10 ditë e fundit. Ky Ramazan ishte veçanta e këtij Ramazani ishte masoviteti i njerëzve të cilët nuk kanë agjëruar më parë. Unë punoj në Telekomin e Kosovës, unë i përgëzoj disa kolegë të cilët për herë të parë kanë filluar spaku prej kohës që punojnë në Telekom të agjërojnë, nëse kanë agjëruar dhe më herët si fëmijë. Ky Ramazan ndonëse ishte një kohë të ditëve të gjata, Zoti i Madh e bani të vladitshëm Ramazanin. Ashtu filloi me më të freskët, vazhdoi me shira, me riga, ka pak nxehtë ndonjëherë sa më na tregu që mund të jetë shumë nxehtë dhe pastaj pasditet ishin me riga të shiut, ishin të vladitshme. Për jashtë 2-3 ditë të fundit. Për ti inkurajuar edhe të gjithë tjerët që hezitojnë se është vështirë ne të morremi mirë sociologu, po hezitoj të ruhem, po dua të ruhem prej vajzave sepse ju ose bisedës që tingëllon e tillë, me që ju keni ligjërues të mjaftueshëm të xhallarëve të cilët e kanë shpjeguar dhe vazhdojnë të shpjegojnë në mënyrën më të mirë fenë. Po Ramazani si adhurim shpirtëror edhe material është i lehtë për të gjithë ata që dojnë të sfidojnë veten. Por pos gjërave të cilat ne i dim, domethënë agjërimin nga të ngërënërit pirit dhe punë tjera të cilat i dim, shpresojmë që ne ta kemi edukuar veten edhe nga lejrimi i energjive negative të cilat ne i posedojmë, secili prej neve i posedon, në mënyrë që qasja jonë dhe të tjerëve të jetë pozitive, të largohemi nga paragjykimet, të respektojmë mendimin ndryshe dhe të ftojmë për bashkëjetesë me të gjitha mendimet dhe mendimet diverzive që ekzistojnë në shoqëri. Nashta dua të përmend edhe për në një anë ta përgëzoj vajzën time të vogël dhe në anën tjetër të afroj si shembull të tjerët që shpesh hezitojnë për shkak të
gjatësisë ditës. Ajo është 9 vjeçare dhe ka agjëru vetë për ditën e parë në jetë e ka agjëru atë ditë Esma 9 vjeçare, atë ditë kur është dita më e gjatë. Dhe ne prind nuk e kemi ditur derisa se është agjërueshëm, derisa është kthyer nga shkolla nga dërimi i pasditës. Pastaj ne kemi kuariju për 2-3 orë ta shtyn, me rriti me sukses dhe i sfidon të gjithë të tjerët që thojnë valla është dita e gjatë dhe s'mund ta agjërohet. Ka një vajzë ka që vogël, mori guximin të agjëroj një ditë më gjatë dhe nuk pati probleme. Sigurisht që s'pati probleme, sigurisht që do ta mbaj mend gjatë të jetës që ditën e parë në jetën e saj e ka agjëruar atëherë kur është dita më e gjatë. Padyshim, Valter, gjatë faljes së Bajramit, gjatë hutbes së Bajramit, imamët bën thirrje për unitet, solidaritet, pajtim mes njerëzve. Çka do të thotë kjo për një shoqëri? Po, uniteti është shumë i rëndësishëm, si thash edhe një herë, për shkak se uniteti krijon norma në shoqëri, edhe forcon lidhjet shoqërore dhe lidhjet e grupeve të ndryshme dhe diversiteteve të ndryshme. Edhe solidariteti, domethënë, që ekziston tek shoqëria jona, apo bujaria, solidariteti etj. Të tilla gjërash janë shumë të rëndësishme domethënë në shoqërinë tonë, për shkak se shoqëria kosovare apo shoqëria në përgjithësi shqiptare është një shoqëri është e varfër. Përgjithësi është një shoqëri e varfër. Edhe shtetet që qëndron në shoqëria shqiptare janë shtete të varfra me një ekonomi jo të qëndrueshme. Edhe si pasojë të kësaj ka një papunësi të madhe. Për shembull, nëse Shqipëria është rreth 30%, këtu në Kosovë është diku në 45%, edhe ka njerëz domethënë që në 15% të tyre kanë kushtet ekstreme të jetës, domethënë ata vujnë për bukën e gojës, 15%. Kurse pjesa tjetër domethënë janë të varfër. Edhe si pasojë kësaj domethënë solidariteti në shoqëri duhet të ekzistojë patjetër. Duhet të vazhdojë edhe pas Bajramit, pas Ramazanit. Po kjo domethënë kjo ka normalisht nuk diskutohet, edhe argjërimi domethënë është ju kujton njerëzve që njerëzit që janë pa bukë dhe ti mund të jesh në të njëjtat kushte që ai është. Pra ju kujton njerëzve se si një njeri është domethënë në gjendje urie dhe gjithë kohës. Dhe kjo pastaj i bën njerëzit që të vetëdijsojnë dhe të mendojnë edhe si pasojë të jenë më bujar. Pra kjo e luan një aspekt që luan domethënë argjërimi. Kurse të çështja e solidaritetit, domethënë që thash, tek shoqëria kosovare, nëse e krahasojmë atë shqiptare, ka një dallim për shkak se këtu akoma ruhet një lloj solidariteti, sidomos me pjesën e atyre migratës, domethënë emigrantëve që janë jashtë, ata akoma ndihmojnë familjet e tyre dhe nëse nuk do të ishte kjo ndihmës kaq i madhe, ata kanë ndihmuar edhe në kohën e luftës, që kemi këtu veteranë e luftës. Edhe ata vazhdojnë akoma të ndihmojnë domethënë shoqërinë kosovare për shkak se nëse kjo nuk do të ishte, atëre kushtet do të ishin akoma edhe më të këqija për këto familje. Për shkak se ata domethënë i japin goxha ndihmës. Edhe si pasojë kësaj domethënë gjërat do të ishin edhe më keq. Kjo është ndodh për shkak se familjet kosovare, ndryshe nga ato familjet shqiptare e Shqipërisë, kanë një lloj dallimi se ata kanë ruajtur atë familjen tradicionale që është familja e madhe. Ne edhe sot e kësaj dite kemi familje, unë kam dëgjuar në një fshat të Prizrenit që para disa vitesh ishin 82 antarë. Sot 20 antarë edhe 30 antarë ka familja mesat, domethënë i gjen thuajse në çdo fshat të Kosovës. Dhe kjo bën që këto familje të mëdha, apo familje tradicionale, të ndikojnë në solidaritet, për shkak se një pjesë e këtyre familjarëve kur shkojnë jashtë, ata akoma edhe megjithëse distanca është shumë e largët, ata e ndjen vete që janë në atë familje. Dhe si pasojë ai e ndihmon. Edhe nëse është për shembull vllai më i madh apo edhe nëse është për shembull vllai më i vogël, ai një pjesë e rrogës apo të ardhurave murjore i ndan edhe i jep për familjen. Pra, solidariteti është shumë i madh,
edhe argjerimi i muajit Ramazanit ndikon në shtimin e solidaritetit, edhe Bajrami apo salet kjo vitrat që ne i themi, edhe kjo është një lloj solidariteti, një lloj bojarie, që njerëzit që nuk kanë mundësi, edhe ata të festojnë bashkë me ata që kanë mundësi. Pra, gjithkohës, po edhe feja, domethënë, edhe Islami, thret në solidaritet. Edhe njerëzit që japin, edhe njerëzit domethënë që japin ndihma ekonomike apo sadaka, domethënë, qoftë ato me kartë monedha apo me ndihma ushqimore etj. Janë domethënë njerëz që kanë ndikuar feja. Për shkak se feja të ne ka pas ndikim, domethënë ka qenë pjesë e traditës. Ka qenë pjesë e traditës. Edhe si pasojë kjo ka ndikuar domethënë edhe tek njerëzit që të jenë solidarë. Pra sepse feja është një aspekt shumë i rëndësishëm i traditës. Edhe sidomos i traditës sonë. Edhe si pasojë domethënë ka bërë që të ndikojë edhe që njerëzit të jenë më shumë solidarë apo më shumë bojar se sa domethënë tek të tjerë. Dhe për fund, Mirajm, mund të jepni një mesazh për shikuesit tanë, për besimtarët? Po dhe njëherë ju uroj të gjithëve këtë festë të shejt Bajramit, duke dëshiruar që të presim edhe shumë Bajrama dhe Ramazana tjerë në harmoni familjare. Uroj që në popullin tonë mos të ketë paragjykime ndaj fesë islame, mos të ketë shkrime gazetareske me tema terrorizmit të ilustruara me fotografit njerëzve që falen, mos të ketë pengesa ndaj objekteve fetare të cilave është dhënë leja ndërtimit dhe pastaj me vite anën burdët e lagjeve në gjykata derisa të rifillojnë punimet, apo rasti tjetër që përmenim e ftyu para pak dite, 5 vite kalun e nuk ipet leja nga komuna e Prishtinës për shkaqe burokratike, paragjykime apo shkaqe tjera të panjohura, derisa në të njëjtën kohë në të gjitha xhamitë e Prishtinës, të çdo xhama, çdo të premte qytetarët tonë falen jashtë objekteve të xhamisë. Po, atë faleminderit, Walter, mesazhi juaj. Faleminderit për juve, kënaqësi është jona. Mesazhi im është që njerëzit përderisa Bajrami thret në solidaritet, në bojari, duhet të jenë më shumë bojar. Njerëzit duhet ta shohin tjetrin gjithmonë të barabartë, larg paragjykimeve, edhe sa më shumë domethënë që njerëzit i shikojnë njëri tjetrin si të barabartë, sa më shumë të largojmë neve paragjykimeve, shoqëria, jo vetëm shoqëria jonë, po edhe çdo shoqëri tjetër do të jetë më e mirë. Edhe gjithashtu bojaria, sadakaja duhet të ekzistojë vazhdimisht, për shkak se kjo pastaj ndihmon në atë uljen e varfërisë. Sa shoqëri sa më pak e varfër të jetë, aq më mirë është mirëqenia jonë. Edhe sa më mirë të jetë mirëqenia jonë, aq më mirë do të kemi punët edhe nuk do të ketë pastaj këto që janë vjedhjet apo korrupsionit e tjetër. Patyshim, kisha kënaqësinë t'ju kem në këtë emision edhe një herë faleminderit. Faleminderit edhe ju. Atëherë të nderuar televizionistë, këtu do të bëjmë edhe një tjetër shkëputje për të rikthyer pas pak çastësh. Qëndroni me ne. Atëherë të nderuar televizionistë, është koha që ne të prezantojmë atmosferën e Ramazanit në qytete të ndryshme të Kosovës edhe jashtë saj përmes fotografive të iftareve të ndryshme si dhe videove të ndryshme që regjia do të na prezantojë në ekranet tuaja televizive. Shohim se cilën foto ka përzgjedhur regjia të na prezantojë të parën. Atëherë kjo është një video, një iftari madhështor në qytetin e Rahovecit, në stadiumin e këtij qyteti. Duket një iftar gjigant gjithë kjo radhitje tavolinave dhe karrigeve pjesëmarrësve. Tash edhe natën pasi është erësuar, duket akoma më bukur. Po, do të kalojmë tek një video tjetër.
Atëherë, kjo është një video nga qyteti i Gjilanit. Edhe këtu shihet një iftar madhështor, një iftar gjigant me të ftuar të shumt. Një pamje e bukur. Një iftar i shtruar nga komuna e Gjilanit, në të cilën ishte prezent sigurisht edhe kryetari i këtij qyteti Lutfi Haziri. Vazhdojmë me pamje të tjera, të qyteteve të tjera, shohim se cila është në radhë. Kjo është xhamia e Hajvalis, imamin e kësaj xhamie patëm të ftuar edhe pak më parë, pra një nga aktivitetet e shumta të kësaj xhamie në Hajvali. Kjo është një tjetër fotografi po ashtu e kësaj xhamie, besimtarët duke bërë iftar në një nga iftarët e shumta të këtij Ramazani. Të gjithë së bashku duke bërë iftarin e tyre. Vazhdojmë me fotografi të tjera. Kjo është qendra e Kamenicës, edhe këtu një iftar, një radhë shumë e gjatë e tavolinave e karrigëve besimtarëve të cilët kanë bërë iftarin e tyre në qendër të qytetit, një pamje jashtëzakonshme nga qyteti Kamenicës. Shohim nëse kemi edhe pamje të tjera. Kjo është xhamia e Shipolit bashkë me Hoxh Fatmi Latifaj, një iftar edhe nga kjo xhami, po shohim organizime të shumta janë bërë edhe këtu, besimtarë të shumt që kanë frekuentuar këtë xhami për iftare. Jemi akoma te xhamia e Shipolit, një tjetër fotografi nga kjo xhami. Ndërkohë kemi edhe pamje, fotografi nga qyteti Shkupit. Ky është pra një iftar madhështor i shtruar edhe në këtë qytet, besimtarë të shumt që janë bërë së bashku pas një ditëve të agjerimit. Një tjetër fotografi. Këto janë edhe përgatitja ushqimeve tradicionale në Shkup, sigurisht shohim aty edhe si më të pogaçet, një nga ushqimet tradicionale të Shkupit. Këto pra të nderuar teleshikues ishin fotografitë dhe videot e ndryshme të atmosferës së Bajramit në qytete të ndryshme të Kosovës, por edhe të Maqedonisë në Shkup konkretisht. Dal nga dal, musafir pas musafiri, këtu arritëm edhe në fund të emisionit të sotëm festiv, kushtuar veçanërisht ditës së Fitër Bajramit, duke shpresuar që t'ju ketë pëlqyer gjithë ky program festiv. Ne këtu do ta përmbyllim këtë emision për të takuar sërish në takimet e radhës. Selam aleikum dhe mirupafshim.